lado un po'. Kuptuar kemi ardhur në fundin e këtij sezoni, ndërsa javës që vjen ne do të kemi në këtë studio të gjithë personazhet më të spikatur për ta treguar rrugtimin e tyre pas dua të bëj të lumtur. Sonte do të përqendrohemi te katër historitë e fundit. Ta nisim me historinë e një babai i cili ka kërkuar ndihmën e programit dua të bëj të lumtur për të rivendosur takimet dhe kontaktet me djalin e tij tashmë 10 vjeçar. Ky baba 5 vite më parë është divorcuar nga ish bashkëshortja dhe në këto 5 vite nuk e ka takuar asnjëherë djalin e tij. Pra, djali ka qenë 5 vjeç kur është ndarë nga ish-bashkëshortja, në këto 5 vite nuk e ka takuar asnjëherë, djali sot është 10 vjeç dhe ai kërkon ndihmën e programit për ta mundësuar një bashkëbisedim me ata, cilë duket se kanë penguar këtë takim gjatë këtyre viteve. Gjithsesi, historinë do ta tregoj akoma më mirë Halili. Halil, faleminderit që ke ardhur, do ta tregojmë historinë tënde bashkë për ta kuptuar akoma më mirë. Halili është nga Kuksi, është 33 vjeç. Në vitin 1997 familja e tij ka ardhur në Tiranë, dy prindrit dhe dy motrat. Jati Halilit ishte i verbër, ndërsa ajo ma punonte në bujqësi, me kushtet vështira ekonomike, Halili detyrohet si djali i familjes të shkojë në emigrim. Në këtë kohë kushtet u përmirësuan pak dhe Jati filloi të kërkonte që ai të martohej. Ishte po babai i tij që përmes rrethit miqësor i gjeti një kandidate, një vajzë. Edhe ajo ishte me origjinë nga Kuksi, jetonte në një fshat Tiranës. Që në takimin e parë Alil na ka treguar se i ka treguar asaj kushtet në cilat jetonte. Ai ishte vetëm me arsimin 8 vjeçar, edhe ajo. Halili i tregoi asaj që babai i tij ishte i verbër dhe se kishte nevojë për ndihmën e saj madje më një herë. Ajo pranoi që të martohej me Halilin dhe në vitin 2010, më 15 gusht, Halili u martua dhe bashkë me të shoqen jetonin në të njëjtën shtëpi me baban e Halilit. Që në fillim bashkëshortja e tij nuk ka patur marrëdhënie të mira me baban. Pse Halil? Po, problemet e gjata, domethënë, budet e mia në jetë. Unë kur u martova thash me 15 gusht 2010-s, me atë kam qenë i fjor me ta 9 muaj. Po? Dhe asaj kishim të rëgullu se në familje kam probleme shëndetësore, kam motën e smur dhe plaku në verber. Po? Dhe ajo me këto probleme, ajo u bindë se martohet me mua. Po? Dhe ku një martu dhe më thonë me 15 gusht, pas një muaj e ca, plaku kishte probleme shëndetësore dhe motën e kishim smur, dhe e vendosë se unë të nuk jetoj ma thane këtë shpita. Pse, sepse e ndjente që nuk i ndihmon të dot? Po, nuk i ndihmon të dot, dhe ato dhe më thanë, unë vendosëm se ti kem bashkë me bashkëshortën, largohemi. Të largohen nga shpi. Dua të kuptoj zanafillën e problemit, cila ishte, ajo nuk i ndihmon se i dot për baban tënë dhe për motrën tënde? Po, do është plagoj smurë se ka bo një aksident në makinë dhe 2001-shin të këtu në kombinate Larës Desharës, dhe ka probleme shëndetësore dhe në kokë. Aha. Po, dhe më thonë, problemi kërësorë se nuk ishte, dhe më thonë, një idhunus. Po, lave të kishtë, dhe më thonë, një të përëtë nga një herë. E kuptoj. Nga problemi dhe ajo nuk do këtë dërojtë e së të rike me... E kuptoj. Për indremi. Pra, këto situata i kishen lënë ati pasoja, po themi? Pasoja, po, po, normale, normale. Edhe kishtë probleme me sieljen, edhe me nusën. Kishtë probleme me sieljen, po. Dhe nusja tha, më mirë të largohemi nga kjo shpi. Unë do largohem a Shkove pasaj. Po, dhe kemi e tuar dy vite, dhe më dhëhane, largë shpistime. Po. Dhe parë se, dhe më dhëhane, ajo sielet e dhe më dhëhane, nuk i pat të korekën dhe i meje. Dhe vendosën të marim një shpimi që rakë këtu në këthesën e kamës në Tiranë. Atere, juve, pasil u larguat nga shpia e babaj tënë, shkuat të këprindrit e saj, apo jo? Po, kemi e tuat sako atje. Jetuat sako me prindrit e saj. Po, lovet, më dhëhane, të shoqërisë, farafisë dhe gjanë, dhe unë u gushtova se s'kishëm ka të shkojë vetëm të mërë një banesë misëra. Po, një sekundë, pse
se nuk jetuat me prindrit e saj. Po, unë nuk ndisha rahat, domethënë. Nuk ndisha rahat. Nuk ndisha rahat aty. Pamazisht ato musmun nuk kanë bënë problem me Johnson te lagon. Ato janë sjell mirë me ty? Po. Janë sjell korrekt me po, ty. Po, korrekt janë sjell, po. Okej, okay, dhe ato kohë që keni qëndruar tek ata keni qenë mirë. Kemi qenë mirë. Nuk ka fëmia nuk ishte ardhur akoma apo jo? Fëmia ka lind masi vit domon. Fëmia ka ardhur në jetë në 2011, me 11 me 13 gusht fëmia që uni. Ku jetonit ju kur erdhi djali në jetë? Kemi qenë ke prindenusës. Te prindenusës. E pra, jetonit atje kur erdhi djali në jetë. Kjo është e vërtetë. Okej. Okay. Dhe ti nuk ndihesh mirë sepse presioni i familjes dhe shoqërisë që ti je kollovar tek vendosja se të largohemi, domethënë, në një banesë me qiraz, s'ka rrugë tjetër. Unë dhe aty. Kush të bën depresion nga familja jote më shumë? Po, flaku thëkë, domethënë, ke kisha atë sendime se ti thëkë, po, thëkë do të rrish këtu. Dhe ajo nuk ngjoj këtë. Unë aty thëkë nuk vi dot. Okej, okay, thashë mund, është e vërtetë, është kë nuk domethënë, po marr një banesë me qiraz, jetojmë bashkë, punojmë bashkë. Po. Se fasoneritë tonë kanë punuar fasoneri thashë dhe ajo nuk vi këtë dot, se thotë, jo zdroja jena, zdroja këto, dhe problemi domethënë, marr një biznes me qiraz, punojmë, jetojmë, do humbim, do fitojmë, aty thash. Ndërkohë jeni dashur me njëri tjetrin në atë kohë apo ka qenë? Kemi shkuar domethënë 9 muaj fjesë dhe 3 vite gjysmë martesë, kemi shkuar shumë mirë. Keni shkuar shumë mirë. Po, po. Je gëzuar nga lindja e djalit? Shumë, po, po, patjetër. Ke qenë prezant në muajt e parë, ke ndihmuar? Patjetër, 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 patjetër. Dhe pastaj vendoset që të largohesh nga prindet e saj dhe të merret një shtëpi me qira. Një shtëpi me qira dhe aty kemi ndjetë domethënë një 5 muaj kemi punuar aty dhe fatkeqësisht unë me një motorciklet pa leje drejtimi, unë arrestova nga komisariati nr. 6. Atëherë këtu filluan problemet. Po, dhe unë u dënova domethënë 48 orë. Aha. E gjykata shkallë sportet janë, më qiti me detyrim paraqitje. Dhe në këtë kohë domethënë nusja kishte ikur te prindë vet. Okej. Okay. Pra, po. Ti merr një motociklet, po. Pa dokumente, pa të ka policia, po. Të merr të izolon për 48 orë. Po, po. Dhe nusja kur e merr vesh të gjë, shkon tek prindrit e saj bashkë po, me djalin. Po. Okej. Okay. Dhe unë një herë më në telefon vjerrin, ish vjerrin, tham kështu shtu mohabet, tash unë nuk kam bënë një pislik në gjë as në vjerr, dhe unë thjesht më kapën një motor pa leje drejtimi, thash, dhe pse ka shkuar atje, dhe në legal ishte mbyllur. Po legal mbyllur ishte borxh, domethënë. Po. Për këtë pjesë dhe kisha domethënë që janë për të paguar, ishin shumë gjëra para, dhe ajo thonë aty nuk vjen më kë legal jot, do vish të rish me mua ose s'ka. Tash në këtë pjesë unë tash të bëj dot tash. A kemi të shkoje të jetoje. Po, pra ai këta duhet vish të jetosh këtu. Po, thash unë ke plaku im, thosh ti s'do vjesh, okay, as unë dorë të jote do vin dorin do jetoj me qira. Po. Dhe ajo nuk pranoi. Ai nuk pranoi. Po ti me grua, ajo nuk pranoi. Ajo dhe këtu më thon tok e përkashin në atë pjesë. E përkashin. Po. Atëherë ajo donte që ti të jetoje me të tek babai i saj. Po, do të thonë çuni të rritet te prindit. Çuni im, domethënë sot se tesh i mush ai 10 vite mush me 13 gusht. Të rritet tek gjyshrit. Po, te gjyshrit. Okej. Okay. Se nuk do në titon të me ty ajo, se nuk e kuptoj? Unë të shik, të më thonë në shënë nësha dhe dritësia ime dhe besimi im, kam ma ka që poshtën, se kam besu shumë njetë. Ke besuar shumë? Po, se në më thonë, i kam tërgu, i sërinë time, se kem thash 9 mujë fillu me ta, i kam tërgu, se unë kam probleme shëndetësorën familje, jam një i vujtë, thash, kam vujtë, thash, për, unë du dhe shinu, se ka ajo të ma di e halin mu. Pa ndryshë, thash, ma mi më stashem, këtë pun, thash, di, se të ndamet, marëm kalamajnë qavë, dhe më thonë, se në marë që një këtë martohet, kërëm familje. Okej, okay. Ajo nuk pranoj që juve të shkonit në shpime qëra bashkë dhe të jetonit bashkë, ti nuk pranove që të shkosh të prindit e saj, dhe vendosët të ndashit. Po ndoshit, dhe më thonë, ishtë vjerë, i thashë, më shtu, a e dhe i tha, shko ba divorcin, ta në gjukata, se unë tha, në këtë pun, tha, nuk s'kam që të thamë, tha. A me ndonë që ka shërbyer kjo incidenti i motorit edhe... Jo, nuk kam. Se prap nuk e kuptoj se sa kollaj, se nuk është e lehtë, dy njerëz nuk ndajnë kaq kollaj, sidomos kur ka fëmijë në mes. Domethënë arsyet janë shumë të forta. Po. Dhe cila është arsyeja e ndarjes? Arsyeja e ndarjes, domethënë unë në fakt këtë pjesë unë u ndjeshë vetëm, se plaku domethënë ai më tha thatë, unë t'i kam thënë se kjo do të ecë me ile dhe kjo ta sill deri këtu. Thonë gjela shumë indiferent këtë punë dhe shumë domethënë edhe gati bashkë në një alternativë vrasje ndaj meje. Po, zotin më dhe fuqi dhe unë bajta në këtë mes, dhe i thash unë asaj, thash, problemi, thash, kërësorë, thash, ne, thash, në aty, thash, nuk, do, në aty, thash, nuk vit do, thash. Edhe nuk i hangra ato, dhe me thanë, në lafe, dhe fatkisish, me tërku drejtë në ratë, thash, unë i dërtova drejtë, u dërzova në shtetë, dhe me thanë, i thash, shtu problemi, thash, unë, thash,
duhen i zgjidhësh me këtë problem, përshëndetje, se s'kam bëndhësh, në i skandal, në i gjëndhësh, ne dhe është kemi bëndhësh një lidhe martesë, dhe është ligjërë, dhe është për tjetu, dhe është për të kryu një jetë, dhe është bashkë, dhe ajo, dhe është mund, dhe është me ka sjellë deri sot në tonë. Dhe, dhe më thonë, policia ka vajtër atje ke shpia i zhvjerit, dhe ka kërku vjerin për të sqaru për këtë problem. Dhe më thonë, që atë bëndë kjo gjënë, dhe si mund shkuj edhe ndosha edhe në vrasi këtë punë. Dhe fatkesish, dhe më thonë, u kanë shku atje, dhe më thonë, forse dhe policisë, komisati nr. 3 në Tiranë, aty kanë gjithë një armë. Dhe shtëpia i zhvjerit. Dhe atë punë, unë atë nuk dojë ta bëndë problem, dhe ajë bërë një dinim, dhe më thonë, një 6 mujë burg, dhe pësëri, ajo punë, dhe më thonë, ka lërë kjo punë se sukur ti, ne nga ki bërë këtë një gjonë me dashje. E kuptova? Po, po. Atëherë, për ta shpikuar dhe për publikun akoma më qartë, po. Ishë vjerit, ju të akuzon që ti e ke kalzuar në polici për armbajtje pa leje. Unë polici kam kërkuar vetëm mundë së imin se unë do të takoj qunin tim. Pra në usja mundë nuk dërgën me arke shpia ku jetoj unë, pa në unë do të ajet do vijë, ose do vijë mua së problemin. E kuptova. Pra ti vendose me nusën të ndash. Po. E morët vendimin të dy, e mori ajo? Arbana më falë. Para arke si problemi, gjagjaj i në bashkë me një pëndim, i kanë shkuar vjerit ke shpia. Po. Për punë, do më thonë, si punë kanoni kjo, jo si punë ligji, se shqia problemi, ka thonë, problemi ashtu, ato do të ndohen të dy. Po pëse të ndohen, qa arsyja dhe? Po. Dhe arsyja, naj nuk e ka... Sen? Ka mgullje, do më thonë, se gocën të majtë në shpijaj, dhe qunin, së në qunin, se gocën e marë, se gocën atë shi... Po. Pra, a i ka dashur që vajzën të mbaj në shpi, nuk ka patur besim që vajzat të rrimë me ty. Normal, po. Ti e ke dhënuar ndo njëherë? Absolutisht. Absolutisht, jo. Absolutisht, jo. Ti ke qenë korekt si bashkëshort? Shumë herë. Okej. A i ka dashur që vajzën të mbaj në shpi, pa që ka ju ishit martuar, donë që dhe ti të jetojit e këshpia ti. Po. Ti nuk e pranuar të jetosht e shpia ti, dhe kështu keni vendosur të ndaheni, e? Po. A jo e mori vendimin për ndarjen? Ajo ka shkua ka bërë padin. Ajo ka bërë padin. Po, në gjëgatë në shkallë s'par kukës. Shfar arsye ka dhe në... Teshe arsye, teshe këto arsye, se teshe ti thashe në kje shkua, dhe shakuz ndaje ti se më ka fut babaj në burg. Po ti e ke futur babaj në burg për para, apo pas? Po, për problemi... Divorcit. Por dhe? Pas ti e ke futur babaj... Jo, të problem kanë qenë divorc. Në divorc? Jo, pa po divorcit, më thonë. Unë e fjeshtë kam kërku një pajtim, dhe më thonë. E kuptoj, ti kërkove pajtimin. A i pajtimin nuk ta bëri, dhe ti shkove në polici për të bërë qëfar? Për të kërku të mëndë, që këpunë të në ngele i vetëm të shimuna. Ngele i vetëm? Po, ngele i vetëm. Oke, e kuptova. Dhe në polici, thej që a i ka një armë dhe policia shkoj dhe... Jo, policia ka shku dhe atë, ku ka hitër, shkedo ma ti, a i ka qitër Për armbajtje pa leje, ajo është dënuar me 6 muaj burg. A dënuar po, ama aty mu më ka shumë keqë, se kam dëshat e bëhet të shkruaj. Jo, jo. E kuptoj. Dhe nga i moment pastaj, juve jeni absolutisht armisuar me njëri tjetër. Absolutisht, dhe më anon edhe nusja ishë bashkëshortja, imi ishë bashkëshortja, më anon se ti dërur se të kanë bërë plan se të vrasin. Dhe në ke shkatë shumëna, në ketë ketë citatë, në bashkë plakun tim, unë jam të hekë nga Tirana dhe kam shku në fshatin tim. Nga Afrika. Nga Afrika, se thashtë të do bëhet një problem. Dhe unë i kam shku, dhe më thonë, i kam hi brenda prap me shokë dhe me miqë, i kam thonë, kjoj problem, së kam dirë të baja. A dhe kanë thonë, okej, nasë dhe dërëkojmë gjënë, po, shkuje problemi është bëhet ndarja në gjërat. A to qëllimi kishën se të ndashe me ta. Ti undave, gjukata vendosi që ti besoj të takosh djalin njëherë në dy javë, si... Po, njëherë në dy javë dhe dyherë në muaj, dhe më thonë. Dyherë në muaj. Ke tentuar të takosh djalin? Djalin e kam taku dhe më dhe një vit mrapa. Po? Ma ka qitë në prit. Po, ajo kur u martua, dhe më thonë, pas i viti, ajo u martua... Ajo u martua pas një viti, pra rinder të jetë. Quni ngeli po të gjyshit. A! Po. Dhe gjykata shkallë së parkukës, e ka cilësu se ka më këtu dhe dokumentin, se quni i lijet nanës. Kujdesarin e ka nëna? Nëna ka kujdesarin. Nëna e ka kujdesarin? Po. Por nëna e ti është martuar? Po, ka kryu familje. Ka kryuar familje tjetër? Dhe ku jeton? Orda? Ku jeton? Nuk e di, ma jetë asaj, nuk e di ku jeton, veç e di se është martuar. Nuk jeton me djalin? Jo, me djalin. Djali jeton me gjyshrit? Me jeton me gjyshrit. Me ish vjerit e tu? Ish vjerit e mi, po. Okej. Po. Dhe gjyshrit ty nuk të lënd të takosh? Une, dhe më thonë, jo së slenda, une s'kam pas kontakte me ish, dhe më thonë, ku martuar, jo. Po? Dhe une dhe ka pas edhe këtë frikën se pëse mos kërëj akses këtë punë. E kuptoj. Më s'kam pas të më thamë me vjerit, s'kam pas më të kontakte me te. S'ke pas më kontakte, ke pas frikë se mos nështë të ndodhë një incident. Po, nuk i ditë, është... Dhe kjo ka qenë arsua pëse s'ke shkuar të takosh djallin. Kjo ka në arsua ime, po. 5 vite ke pa i takuar djallin?
Po, 5 vite. 5 vite. 5 vite. A i ka qenë 5 vjeç kur ju jeni ndarë? Po, 5 vjeç. S'ke folur asmë në telefon me të? Jo, s'kam folur në telefon. S'ke folur. Jo. Ndërkohë, gjykata besoi të ka caktuar edhe detyrimin financiar për të paguar. Detyrimi ligjor për 35.000 lekë në muaj, mua më ka thënë gjykata, po unë tash s'kisha i zotë se kuti, edhe nëse edhe gjëja ekonomike ime nuk është ka qenë mirë, edhe përse është e mirë. Po, sto lekë ziku t'ja hepsh unë, se tash mamaja u martua ti. Po. Nëna, dhe unë ngelëm të më hanë tash dy zjarëve. Dhe... Pra, u martua nëna dhe ti nuk kishe kujtë jepje lekët? Nuk kisha kontakte, më do më tha me qëmë. Nuk kisha kontakte? Jo. Nuk e folur me ishgruan bas... Jo, farë, farë. Bas divorcit? Mas divorcit, po, kam kontaktu, më thash një vit, se ka qenë të më thanë e disa orë, disa u martua jo. Okej, okay. Po mirë, disa u martua jo, ti mund t'i paguaj lekët, pëse si ke paguar? Urdha? Lekët mund t'i paguaj e. Ursia ime ekonomike, dhe më thamë problemet e mija. Ke patur mundësi ekonomike. Por shumë i kam, shumë gjenë, shumë keqen. E kuptoj. Po. Por, nga ana tjetër, edhe mund të atakosh pa i paguar legat, e? Po. Se? Se edhe më thamë përsi ju në... Një fmi, pa tjetër që ka nevoj të ushqet edhe të vishet, për ka nevoj edhe të atakoj babaj. Ka marrë këtë emision, kam kërku këndim, se takohet quni. Quni të atakojnë. Pa marrë se ato do hudhin balë bimu, po në betohem, në kokë qënëve, se unës si jem kam hecë me hile asaj femre dhej, sa ajo ka gëdesh mu me mbote që të kjo është, ka është vete pesa motër, dhe kjo s'ka vla. Dhe kjo të që i ponë që problemi tonë, më sa guptojonë, se ajo të matë qënit, matë aty dhe të bëhat hise dhe unë, ne e se pasit të qënit do rritë do bëhat, dhe të thotë babaj, thotë, ajë të kërkon babane. Pa ne, unë ka marrë këtë emision, se takoj qënin tim, djallin tim. E kuptoj. Bë shumë mirë që kërkon të atakosh qunin, u mendoj që asë njerë nuk është vonë për të rindërtuar marrëdhënie, edhe pse realisht mendoj që ke gabuar shumë, pa tjetër në mos pagesin, në mos pagesin, jo, në mos pagesin e detyrimit. Kjo është detyrim, po është e vërtet kjo. Është shumë po, rëndës, edhe ajo grua kër, ka nevojë, është po, mija juaj të dyve, po, ja, akoma më shumë që nuk e ke takuar edhe pa e paguar detyrimin familjar, se ai fëmi ka nevojë për të dy prindrit. Ka nevojë, normal. Po të eshi unë ajtë pimin e kam kuptu, thështë dhe nana vetë është largu dhe ajo është martu. Pa. Dhe unë edhe jam udhën, kam jam martu, kam kërë familje, kam dy quna. Dhe i kanë mbetur gjyshërve. Dhe ato i kanë mbetur gjyshërve. Pa më bashkisht se ato i kanë batën dhe më thonë e kanë asisë, se i kanë lënë më të vutë. Po unë problemin e kam se quni takohet. E kuptoj. A i është i vogël, është 10 vjeç, nuk e di nëse do lejon që ta shoh programin. Do pa. Personalisht do zgjidhja që të mos e lejonin ta bënte këtë gjë, megjithatë ne do flasim me të rritur, do të zgjidhim problemet mes të rritur. Do provojmë të zgjidhim, unë nuk e di. Ne kemi fundimin tash, unë e kam marrë këtë emision të bëj lumtur çunin tim. Po. Se kam pasur 5 vite me ti, kërkoj falje dhe i përgjërohem se ash Sabi dhe ai kërkon. Unë uroj që ti ta gjesh gjuhën edhe ta gjesh mënyrën për ta bërë këtë gjë. Fillimisht ne kemi dërguar ftesën për të ardhur në program gjyshërve. Po. Ish vjerrive të tu, gjyshërve të djalit tënd, shohim momentin kur i kemi dërguar onën. Arbana, përshëndetje, ndodhem në fshatin Valias, afër Tiranës, dhe kam një ftesë për familjen Sina, për Demirin dhe për Shukurien. Po shkoj t'i kërkoj. Mirëdita, si e? Familja Sina? Po. Ha? Po. Ti kush je? Jam Nipi. Nipi, ti gjo unë. Do më ta shik Demirin ose... Nuk, nuk ndodhëm. Po Shukuria? Ja, shkë e ndodhët Kukus. Kukus? Po Demirin? Mi ka pak si ka da. Po mirë, po ta japë ty se dhe ti familje si. Po. Dhe gjo vlaj. Në fakt, e kam për... për Demirin dhe... dhe Shukuria. Kjo është i ftesë, në mund ka quar Bana Osmani, të i thush. Janë të ftuar në gjithë familjarisht, për kryesisht Demiri dhe Shukuria, të emisioni jonë. Unë e di që jeni origjin nga Kuksi. Po, nga Kuksi. Nga Kuksi, di që keni edhe njerës, a keni jetu në Angli, keni njerës në Angli. Po, kanë njerës. Kanë njerës, që nuk ga për, ju jeni. Po. Tani, do të alekte zarfin, do të i thush që erdi oni nga Arbana Osmani, nga programi duat bëjtë luntur, jeni të ftuar këto qëtuar. Faleminderit. Gjithë familjarisht. Ato të dy po mund të marrin edhe këdo me vete. Mirë vllai. Mirë pafshi.
Të shëndrojmë në qetësi dhe do të shohim nëse e kanë pranuar ftesën për të ardhur në program zotërinj të Oni. Orbana. A e kanë pranuar ftesën zoti Demir dhe zonja Shukria? E kanë pranuar ftesën dhe janë këtu me ne sot. Mirë, si jeni? Si kaloni? Juftoj të uleni. Okej, okay. Do ta marrëm shishe ujë keni? Apo raki? Jo, e kam për vete. E ke për vete? Ta marrëm? Jo, se ore minut do ma pika pak. Okej, okay, në regu. Si ti eshti më rahat? E keni parë emisionin, besoj? Po. E dini se si funksionon? Po. Në anën tjetër është dikush që ju ka thirrur në emision për të komunikuar me ju. Jeni ju që do të më thoni nëse ky person dëshironi që të flasë, nuk dëshironi që të flasë, doni që të tregojmë historinë, në rregull? Zoti Plum. Jeni gati që ta shikojmë se kush ka ardhur për ju sot? Jo. E shohim bashkë. Nuk dëshirit. Si? Nuk dëshirit vazhdej. Nuk dëshiram. Nuk dëshiram. A mund t'ju pyes se kush është ky person? Ish dhëndri. Ish dhëndri. I vajzës tuaj. Vajzës time. Se që andonjë? Nuk mund në mes rëguma. Një do t'jetë të rëgurë. Unë ju falenderoj që keni ardhur, se e di që e keni bërë për respekt ndaj meje dhe ndaj emisionit. Ju falenderoj vërtet. Në këtë emision vinë shumë njerëz, ëh? Vinë shumë njerëz për arsye të ndryshme. Dhe kryesisht kërkojnë ndihmën e emisionit për të bërë të lumtur dikë. Faleminderit, jemi nderuar për emisionin, veç emisionin që kam marrë, jemi kënaqshëm. Faleminderit. Ky zotëria ka ardhur dhe më ka treguar që prej 5 vitesh nuk e shikon djalin e tij. Ashtu. Dhe më tha, më ndihmo tha të shoh djalin, sepse kam 5 vite që nuk e shoh. Nuk e kanë ndaluar, nuk e kanë ndaluar kush. Nuk e kanë ndaluar kush. Jo, nuk është e vërtetë. E kuptoj. Kam desht. Që unë lajme për me mu taku e se këm pas dhe probleme se vajzë a martu ka i të në Francë. Dhe shëmë me qunë dhe... Êshtë në Francë. Qunin. Nuk e kam taku, më berë farë fisi i vetë, në ashtë në më kanë rënja, të jo këtu, jo nuk jetarë, jo ka shku ka, ka shku atje, nuk... Ju duke një burë zotë një edhe shumë i arsyshëm. Si thua si kur ta dëgjojmë bashkë, qëfar ka për të thënë, se pse ka ardhë? Sune një gjej. Aja i... A ka një mirë pritën për finjëve, se finja është e veti. Kur të këtë qëtë me e taku, nuk i ka thënë kushë mësë të taka, asë mësë shifë, asë mësë të bubra. A i neve në ka të reguar që ka frik nga ju? Ja, mas një mija. A i në ka të reguar që a i ka dashur të atakoj djalin, mirë po ka patur frik nga mardhënja që ka me juve? Ja, mas një mija, nuk është e vërdetë. Dhe fakti që juve nuk po e jepni asë fjallën të flasë? Absolutisht, unë për veti nuk e ka mërë nësajrë ka deshtë, e ka... Taku një diherë në fillim, në masë nuk ka hin lidhje ma atë ma betë me taku djallin, asë me e po, asë me e këshyras, nuk ka hin lidhje. Me i nakon, këpa që kur më janë arcef një është e veti, kam bërë shumë gjizhen drejtim këtë problemi. Sa konë, kësash. A i ka ardhë dhe sonë të këtu, sepse dëshëron që t'ju kërkoj falje. E di se ka ardhë, sukur ka ashtruet, e të kaluje, se unë përvejt një jetën teme, kam dhënë shumë për atë njërë. Kam bërë shumë me gjithë familje, me gjithë ketë, kërë punë e i ramë shkelim. Mas e kreva denimin prapë, jadha është gotën, e bëna denimin, jadha është gotën, basë si u këtheva nga një, erdë për atë e deshti, prapë se prapë, mund këtë në një fatkecin me lindje, a erë me gjithë taksi, me mbojtë mrena, me senën, jam shkatru me
nuk mund më me bë proba. Së në drejma. Shikon, zgjedhja juaj për të mos patur kontakt me këtë njeri është e kuptueshme. Unë e kuptoj. Fundja, ai është ndarë nga vajza, nga grueve. Po, kanë marrë punë. Dhe nuk ka asnjë lloj pune me ju. Kanë marrë lirë, me dokumenta, me sen, ai ka këshirë jetën e vet, ajo ki ka këshirë jetën e vet. Dhe është e drejtë kështu, që ju mos keni asnjë punë më me të. Por, ai mbetet baba i djalit. Po, po. Ë? Po, po, baba, baba i djalit. Dhe djali është ende shumë i vogël që ti kuptoj se si kanë shkuar gjërat. Ndoshta me kalimin e viteve, djali do ta vendos vetë, ëh, se sa vend do të ketë. Po, do të thon vetë. Secili person në jetën e tij, sa vend do ket babi, sa vend do ket mami, sa vend do ket gjyshi, do ta zgjedh vetë. Tani është akoma i vogël. Dhe në këtë kuptim, besoj që të gjithë bijem dakord që fëmijëve, fëmia është i atij, do ta takojë se s'ban, po nuk i ka. Nuk duan mohuar asnjëri nga prindrit. Nuk ka interesuar me këshira, më thjesht mund të thosë. E di që nuk është interesuar. Mund të thosë në një. E di që nuk është interesuar. Mund të thotë në një vajzë. E di që nuk e ka paguar detyrimin financiar. Marr sa është e di që nuk ka marrë në telefon, e di që nuk ka. Vetëm me këshir fëmia, se fëmia është gjan shenjtë. Kush e kupton fëmia gjan shenjtë, u përveti për fëmin bën gjithçka. Po, ata se ka bëj. Kush fëmi nuk janë dalë? Mashtë në mënyrë. Fëmija është jetë. A mundë të ja thuash ati në sy që fëmija nuk do të ndalë shkurë? Mashtë në mënyrë. Jo, e këtë në janë të ja thanë ty edhe publikit. Po jo. Se përshka morë vesh ka shkoha e njërë. Për shemëll, të unë të ta thanë ty si jesë se cërë i mërkullushëm për mbejt në teme. Falenderit shumë. Unë e mërë shumë. E të falenderit shumë. Edhe po të vijat u afër. Po. Falenderoj shumë. Për e mish për mencionin në shohëm në kam. Falenderoj shumë. Pa e kur s'ka marrë vesh për fëmijën e vetë, se fëmijën do të kesh vetë. Po, kam dy. Zotit i lashtë i pashme jetë. Falemdir. Kur s'më nërën për fëmijën e përshën, që dhe ta kështë po që ka shko me këshio, a shumë peshë anë. E di. Por, prap nuk janë lëllë. Nuk është... Bëj me marrë me sënë me këshio. Ata po thamë. Nuk është asë njerë vonë që... Masë për fëmijën tanë. Për fëmijën tanë. Që të këthjelohësh. Ashtu është. Mos të gjykojmë, se ndonjëherë kur i shohim gjërat nga jashtë, ne gjithë jemi kujtu ka shumë ditë. Ha. Për këtë problem. Me pa ditë nuk kështë marrë, ashtë për t'i gëzushin, më kanë mund të akue, të emision ju e në qenë mërkullushëm, nuk kështë marrë. Më kanë rëhë pak disa, pa të shumë ja, se ti masë sa vitesh me halët me problemet. Nuk vjerë me taku këtë. Pse nuk e takon ti? Jo për të takuar, pse nuk flet me të? A mund të pyes? Gjokë të me më drejme. Që kam bëmë për këta? Nuk disha me thënë më të gjithë. Je i lënduar? Je rënduar, tepi rënduar. Se kur e ka qitë baba i vetë për jashtë, e kam shu i kam gjithë me në vend me qëra, shpinë për shpinë, që ka që brinë kështero, më të verova. E i mora një rova shpinë, me të hangëme, me të pime, me këtë nësapë. Gjatë ushën të shpia, u sheshëm ati ushimë, se fëmija, ti e vetë, s'kam ishme të tamë. Jesh gënyër, dhe gjo, ka marë funda jo epokë, e di që ti ke bërë... Ti e martu, kanë marë fund të problemi. Ti ke bërë për të, i është gënyër, dhe unë atë po të them, që ti nuk ke pse të kesh më punë me të, po qëfar je gati në bësh ti për djalin e vogël? Për djalin e vogël bëjë gjithë, japë gjithë shka jetën. Jep jetën. Jep jetën, i të kam dërshu shpinë, e di që kam rëjë të sen, e kam bërë problemi. Me 80.000 lekë pensio. E di që ju e keni rritur, me sakrifica. Me sakrifica? E di. Do kam këtë të gocë atë martohu, vishë kja grua e së mund, me 150.000 lekë pensio. A kërkona i të jatin? Nuk e njef. Ja këna asa është, ja këna tragu. E ki këtë në studio? Ta po, e të shaj nuk... Në studio e ki. Se së më në këmë leon, i këmë thane dhe gazetarës, unë do me mërë me vete se së këmë leon. Mami vetë në Francë. Ta, shumë kam dëru. Më në ka një rrugë zgjidhje për me mërë një firë. Mërë një firë për mja shumë atje. Pra djalin e kemi këtu afer, e kemi në studio. Dhe babajnë e ti e kemi pak metra lartë. A di su ku i kiti i djetë të pëndetua e... Po ti esh ti në vëndin tim, qa do kishe bërë? Pra ty të vjen... Allah si ti ka të regu ki, si kja mision i mërkullushëm, ta kështë që më kam për këtë mision, në ku ti ka të regu lafet në pjesë të dhënë këtë lafet, që kënë bëmë për atë njërë, e që kënë bëmë, masë i kënë bëkëri burgin që asë ma vakije. Qa duhet bëju në tani? Po ti shetë, se ti duke është buri mënqor, dhe unë, qa duhet bëju në tani? Unë të një kam një djalë të vogël, 10 vjeç, diku në prapasken. Kam edhe babajnë e ti që nuk e shikon prej 5 vitesh. Kam edhe... 8 vitesh. Kam edhe gjyshrit që
Nuk e pengojnë. Nuk e pengojnë, por as nuk e lejojnë. Ja, pse se ne, mama thyke, ta se lejojnë. Unë jem kanë një dakord të gjithë morën bëjt a shofë. E kam një kosh, një më thë kem trans, një thë kajgje, kam pas dëshirë. Dhirë, për mi monitirë në pëtë shullë të goca. Se a gjithë dukohet e se në tjepë të të na. A gjithë dukohet për një. Po së në gjithë dhe letër që nuk kalëshin pa dokument këti janë kuptër. Pa një firën të ki nuk kalëshin. Shiko, unë nuk kam dashur të bëj prezent, nuk kam dashur që të marë pjesë djali vogël, sepse më duket shumë i vogël që të marë pjesë në... E di, që keni marë. Më duket shumë i vogël që të marë pjesë në televizion. Edhe të dalë në televizion, edhe ta krijoj marrëdhënien me babain kështu përpara kamerave, se mendoj që marrëdhënia e tyre është delikate, duhet avash-avash. Faleminderit dhe të lashni. Të afrohen ngadalë. Na ja shumë jashtë. Por jam me mendimin që ata duhet të takohen. Ky njeri ka krijuar gjithashtu familjen e vet. Doj që fëmijët e tij ta njohin vllajin. Po doje lirë pra punë, ja s'e mendon, takohej me ta. Doje. Tani, ne si televizion, në ka kërkuar ndim si nërmjetësa, sepse tha, unë kam frikë. Jo, frikë nuk ko asë në lojë frikë, s'ko pëse me po frikë. Asë nuk e ke, nuk ka pasë. Si t'ja ke thonë, nuk ush një lafë, dash lasë një jetë e mija. Numër të telefonit që ke në nërushe ka shko, shatë numër telefonit. Ka mundë, nëse kam rronë numër të lumë, shumë dash kjerë, dash e ama. Po të të marë ty në telefon a i, ty ti a hapë telefonin, flet me të? Jo, ti s'po flet me të në studio. E kanë rrëmë në telefonë, që ku e kinë rrëmë në telefonë, në zemi kanë morë, shëve... Mirë, do ma japëshme telefonit të të marja i në telefonë, ty tani, fletë ti me të? Unë ja. Ja, po si të atakoj djalin a i në qofë sa i nuk fletë do të me ty? Jo, djalin të atakoj... Po si të atakoj djalin, se djalin e ke ti? Djalin e në shkollë, që ku e të atakoj atjetë e shkolla vetë? Duje. Mos ketë lidhje me juve. Si të ketë qefë? Pra, a i mund shkoj të takoj djalin të shkolla? Në të shkolla, mëse e shqes me një venë, këtë dujë, a i, të qitë ma djalin të lënë venë. Juve, qëfar i keni thënë djalit për babajin? Qaj i keni të reguar? Nuk është, a i është shtetit të punëm. është shtetit. I keni folur keqë për të? Jo, më thuaj të vërtet. E të qunin atë? Jo, më thuaj të vërtet. Më shumë mirë kur, asë se folja së fjallun për finë, asë se Po është i prekëm në këmëshi, ku delat e së në dalin në këmëshi. Asë një herë që unë i këtë dalin, që unë jam në këmëshi. Ikse, ti s'ki bërë. E fëmi t'i folin në sene, e ke mundin në se qishë. Në asë një nuk delë fëmi në. Nuk u shkon në shkollë. Mirë, në qofë se unë e markë të zotrin, që të takoj dialin në përpasken, pa kamera, se nuk duaj që të dalin. Morën edhe me kamera, me këtë e sapër, nuk e një gjënë si ka bëna i gjënë pisë. Bashë në mirë. A djeli vetë? Ske shëjta? A se këna pengua, as nuk e pengua. A se kam pengua, se kam pengua në herë. Të komunikuje me ishgruan e vetë. Ma se kam kërëj dënimin, unë fërvedi. Kërëve dënimin, i kam marrë. Të komunikuje me ishgruan. Me të komunikuje për fëmijë. Pa tjetër. Pa tjetër që duhet komunikuje me ishgruan. Shëtën pra, kush ka komuniku me ata? Se të komunikuje me mua, të komunikuje me ishgruan. Ajo ka kujdestari. Në nësë e kone e pëngi, ka thonë, e ka qitë nërë pëngeski, jë më këtë. Me messenger të japë, e ka gjësi dhe dhe. A ju e tonë në Francë? Po në Francë. Në Francë. Ka një gocë. Okej. Unë do të amarë në telefon dhe do të apyës. Shumë. Nësa jo është dakord që a i të takoj djale. Sa i zi problemet ti, ma ta i zi problemet. Por gjithë se si gjukata ka vendosur që a i duhet të takoj, e? Sa doj që a jo e ka kujdestarin, është... Diherë unë di që e ka taku, ka dalë e ka taku në filanë. E ka taku kërë ishte pa martur goca, ka dalë. Unë besoj që juve jeni njërës që e mba një fjallën, dhe në qovë se e thoni tu në televizion që prej jush mund të takoj. Ashtë i veti, mëj. Ashtë i veti, ashtë në lojë për ngesës. Ti eshtë nuk do një të keni asë një kontakt me të. Masë në mëjë. Ja, jasë. Së në shafë. I tjilë, masë i kreve dënimi, i dha është bajzë. Nesër karë, me gjithë lufë, me gjithë një taksizhi e vetër, një më të mbujtë mrejnë, më këtë ndodhë, një fatë këtë dik një nëpë, 27 djeshë, njërëzit të më përqu me taksi nuk, këtë më luftë, në dërë shpisë. U shumë këtë lea që jam koma me dëmirë, vazhda se do të një mujmë, a jo. Sa kështë dalë për buke? Të kanë marrë atë të shpia, se kanë marrë, kanë me desh me mytë gocën me marqionin. Qishtë thoti? Me qenë se me kanë jetë në mrejtë. A bërë 20 hergjigje, së ka desh me e mërë, që unë në atë kohë s'kanë desh me e mërë. Edha jo, kanë e mërësishtë, se s'ka desh me ndarë për këti. Po këse ka i erdhe, aja atin kokë, nuk e di. I shtutëm një dhobë, kërë hatë me zotin.
Gjo, ka je. Më ka kërcenua, kur më riko se kishna... Se kishna prek armën me dorë. Kur se ka prek armën me dorë? E, kupta. Ishë me Zembrëxanin, unë rëjë, ishë me automatik në këra me lejë, me dokumenta, kështë ishë me Zembrëxanin. Na, për hatër gotë, se më talëm rrugëve në shpi me shira, e morëm shpi. Atëhere, do komunikojme edhe me nënën e djalit. Do flasime nënën e djalit. Do t'i themi që ky zotëria ka ardhur në program, kërkon që t'akoj djalin. Gjyshrit nuk e pengojnë. Do t'a pyesim edhe atë, dhe mendoj që pastaj ai e ka të gjithë të drejtën që të shkojë ta kërkojë. Po, po. Juve zotojeni që nuk kanë, ai nuk ka arsye pse të ketë frikë. Mos asnjë pengesë. Asnjë pengesë. Shat numër telefoni kam. Ja shes djalin ku duje. Okej. Në rregull. Faleminderit që keni ardhur. Respekt i madh për juve. Faleminderit. Faleminderit. I dëgjove besoj. Po. Nuk duan? Unë i dëgjova shumë mirë. Unë kam marrë në këtë emision kur i kam shkruar gazetares, unë për të bërë numër djalin tim. Po. Një vetë bërë numër asdimin edhe ashtë kërgjë. E a shpjegova, po? Po. Puna ashtë... Teshi, përse... A ta thonë, e ke gati, mund të shkosht të atakosh. Gjo dhe shi, se unë i një për misë e tjetëve. Ne. Përlimi kërësorë se djali sot do nënë dhe babë. Po. Kërë është nënë asot? Nëna ka bërë cilin e sajtë. Nuk ka se t'japi ty për logarit. Jo, okej, po djali dhe më në gjëkot a shkallë spoj e galon djali e galon nënës. Po. Te shiktos, më thujet e t'pys nënë dhe shumë dhe t'akosh djalin ti. A e shef qarë, tu është një tratimë e rëbona, mund vjekesh, t'lutën. Unë e kam putë e këtë pjesë, ato dhe më thonë e bo se fajtoj e qarë. Unë i di shumë i këtë mes. U këtë mes, unë e kam qenë shumë, dhe më thonë se kam qenë shumë, kam qenë malarë. Po, a ke provuar të flasësh me ishbe shorten ti? Po, s'kam provu se ajo martune se... Po, full me të gjeja nëmre të nësa. Po, jo, është nuk e, unë nuk posem, a do shkosht të shkosht të shpia. Ti do flasësht për djalin. Kërkova në këtë emision, thasht, kërkova për taku qunit në mërmet jush. Po, pra, po. Se qunit vijen në studio dhe... Dija. Takot me babën. Pa marrë që ju nuk kini... Shiko, unë jam drejtuesi akti emisioni. Mua pa ditë më intereson që emisionit shihet. Më pëlqen shumë kër emisioni shihet. Dhe kër emisioni ka shumë audiencë dhe shumë klikime. Po unë nuk dua t'i bëj gjërat dhe nuk i kam bërë dhe nuk do t'i bëj kur një jetën ti me gjërat për audiencë. Arbana. Dhe unë e kam shumë kollaj të ta siel djalin këtu dhe dita ta kosh dhe t'bën u sa bukur. Po kjo nuk është me mira për djalin. Dhe për mua e rëndësishme është mirëqenia e djalit. Dhe që ti jetë takimis. Urrejt janë da i meja atyne. Dhe që unë i tesh janë shyme... Tani, ata thanë në nuk i flasim keq. Ata thanë, të përshvete shi kusasi, unë s'ka më të thashë, në këtë emision s'ka morë për të bëjë lumë, dërë vishë djalin tim. Po pra, djalin tënë, në që se do të bësh të lumë, të do t'i afrojsh dal nga dal. Po. Mendoj, jam unë drejtu se a një emisioni dhe nuk mendoj që mënyra më e mirë është që ti 10 vjeçar të vendosësh për para ati ekrani dhe të thuash që unë duha të takoj Befas bas 8 vitesh. Sepse, janë 8 vite. Jo, 5 vite, jetë 8 vite. Ato më thani janë 8 vite. Ja, për 5 vite ka. Unë të lutëm, unë e që minis të gjashtë, misë gjashtë mars 2005-2016. Si 5 vite, si 8 vite janë shumë. Po, shumë. Për një fmië. A, është të vërtet. Për psikologjinë e një fmië, mungesa një babaj për gjithë të ko, është shumë e madhe. Kështu që, letë përpiqemi të bëjmë gjërat ashtu si që duhet me nga dalë. Unë në këtë emision e erdhe për kërku një urë komunikimi për hirë djalit. Unë po përpiqem të ta gjej urë në komunikimit, por ke dy njerës të cilët nuk donin asë të shikurin me shtu. Po, asë unë zdu më farë, asë unë zdu tre herë për nësë më të komendo. E shofë, e kuptoj. Unë zdu farë më të komendo. E kuptoj. Po, se shi, tradhëtia bënë të shi këtë meset ma e qunin, se kjo s'ka quna. Po, qunë jem ti bënë të ati qunë? Ja, maj. Arbona të lutëm, po të shi kjo punë ështu, Edhe unë mendoj që me qënë se mamaja është larkë, të pak të në ti duhet të jesh prezent në jetën e ti, po këtë gjitha bësh nga dalë, ajo nëna tha, gradualisht, meren telefon, tha, numre telefonit atë kam pas, tha, janë zjerë unë qunin kur të doj. Këshu më tha? Kështu tha, ja. Kështu më tha? Dere, dere. Tani, do dalim bashkë në prapasken, unë do t'i shikoj dhe njëherë, dhe në prapasken tash pa kamera, do të kryoj mundësin që ti të atakosh djallin. Se unë sot kam, më thash, kam dy quna, kam dhe nusin. E kuptoj, e di, i kemi atë. Nusin imi ka vujtur, ma shumë se kjo e para. Kjo e para, për nusin imi nuk e ka mëjtë, kërën të mëhanë. Zdo që ku jam qëra, ku kam qenë Hollandë, kam shku në Luxemburg, në Fransë, gjitha ne kam shku me nusin, e ka qenë mua e pro. Pra unë e leki shpje që ki shpje, por ata, aja mu më ka tratu njetë. Pra ne, tratia ime kanë pasë edhe këj pësoja këj, ka pasë pësoja në këtë punë. E kuptoj. Ka dalë i djegën këtë punë këtë, dhe sot në dalë du... Këto janë gjëra të parëndësishme. Rëndësishme është që ti të lidesh mardënjën tënde me djalin. Po, me qunin, unë e zdu da di. Këto janë gjëra të parëndësishme me stëriturës. Po, po. Djalit ytë nuk të ka takuar prej 5 vitesh. Do më baroj këj emision dhe po temë, unë dua që të ndimoj që ti të takosh djalin tënd. Shumë falem dhe. A i mund edhe të refuzoj.
ai mund të mos dojtë të takoj, ai mund mos të të njohi. Drejt, po. Duhet i bësh shumë nga dalë, duhet shofësh më të mirën për djalin tënd. Lërini pas, ju jeni të rritur. Gjërat e të rriturve, lërini pas egoizmin. Ti dhe ish gruaja jote, duhet ta kishit bërë këtë që ditën e parë që jeni ndarë, po nuk është asnjëherë vonë. Duhet mendoni për më të mirën e djalit. A vërtet? Lërini gjërat tuaja. A vërtet, a vërtet. Ai duhet të jetë fokusi kryesor. Dhe për atë ti duhet të këtë emision. Sillesh mirë. Sepse unë të kem mënyrë komunikimi se çuni kush më shet për të takuar. Sa është ai sa më nënë? Ashtu dhe gjyshja tha, numrin tim të telefonit e ka. Po. Të më marrë në telefon, janë nxjerrë unë djalin të takoj sa herë. Ti tha se hap telefonin, ta ngjova ti. Ai po, gjyshja tha e ka numrin tim të telefonit. Tani do dalim në prapasken. Në mënyrë që ti krijoj mundësinë një babai të takoj djalin mbas 5 vitesh. Dhe të shpresojmë që ta takoj prapë. Shumë faleminderit. Kem kontakte me të. Do kisha shumë dëshirë që këtë gjë ta kishim bërë para publikut, po gjykoj që nuk është më e mira për djalin, kështu që do ta bëjmë në prapasken, duke shpresuar që do bëjmë gjën më të mirë për një fëmijë të vogël. Për zotin, faleminderit. Faleminderit. Ciao. Jemi së bashku tani për treguar historinë e një burri i cili vjen në këtë studio për të falënderuar gruan që ju bë krah në një moment të vështirë të jetës në mënyrë veçantë për dy fëmijë, dashurinë e tij të madhe. Mirpresim Dashmirin. Mirë se vjen. Si je? Mirë. Të ftoj të ulesh. Dashmiri që kemi në studio është 54 vjeç dhe është nga Berati. E vjen sot për të falenderuar gruan e ti. Zonjën time. Zonjën tënde, të cilën e ke shumë për zemër, kam të gjuar. Shumë, shumë. Ka që veçantë është ajo? Është shumë e veçantë për mua dhe ajo është jeta ime. Ajo është jeta jote. Bravo, bravo. Kam patur fatin këtë sezon të kemë ca burra shumë të mirë në program, të cilët kanë falenderuar, kanë surprizuar, kanë bërë të lumtura gratë e tyre. Dhe kam dashur shumë që të kemë të tillë shembuj në një shoqëri ku burrat po i vrasin gratë, ku burrat po vrasin nënat e fëmijëve, po dhunojnë gratë. Shohim kaq shumë lajme të këqija në Kronikë të Zezë, sa që këto rastet, si rasti yt, si rastet e tjera që kemi patur në studio, duken sikur nuk ekzistojnë, duken shumë pak, por në fakt janë dhe duhet t'i japim z. Falë Zotit, jo personalisht për zonjën time, po për gjithë gratë ku janë, ku ndodhen. Neve do t'jemi shumë optimista, po unë kam një familje të dytë që rindërtoj me zonjën, edhe ma ngriti një gjami në mes të rrugës i toni fjale. Je shumë falenderues. Jam shumë krenar, edhe kam shumë për zemër. Do t'a tregojmë historinë tënde, që është histori e veçantë, do t'a tregojmë historinë tënde, Dashmir. Në moshën 18 vjeçare, Dashmir është martuar me një vajzë nga Peqini që ja ka prezantuar një jafërm. Ka qenë një martesë e lumtur, nga e cila kanë ardhur në jetë dy fëmijë, Silvana dhe Eglioni. Ai dhe shoqja kanë jetuar për ca kohë në një shtëpi shumë të vjetër, të cilës fatkeqësisht pas ca kohësh i ka rënë edhe çatia, të mbetur të pastre, kanë gjetur një magazin. Kanë jetuar 5 vite në një magazin së bashku me fëmijët. Kushtet mund ta merrni me mend ka qenë shumë të vështira, por ato janë mjaftuar me faktin që kanë patur një çati mbi kokë dhe për 5 vite qëndruan aty. Por pas 5 vitesh pronari i magazinës i nxjerr jashtë dhe çifti gjendet para një sfide të madhe. Shkuan tek jati dashmirit, po aty nuk ishte hapësirë mjaftueshëm.
E kështu babai filloi të ndërtonte një shtëpi me balt dhe me gur. Bashkëshortja e dashmirit e përjetoi shumë keq shëmbjen e çatis në shtëpinë e vjetër, nxjerrjen nga magazina dhe nga stresi të gjithë situatave në moshën vetëm 27 vjeçare, ajo pësoi një infarkt dhe ndroi jetë. E la kështu të ve dashmirin bashkë me fëmijët që në atë kohë ishin 7 dhe 5 vjeç. Humbja e shoqes ishte e rëndë, rritja e fëmijëve po ashtu, ai shkonte në punë, punonte si lustraxhik pucësh pranë qendrës së Beratit dhe fëmijët i lindte me prindit e moshuar. Pastaj, në 96, vetëm 9 muaj pas vdekjes së bashortes së tij, i ra në sy një vajzë. Një vajzë që kalonte shpesh para tij, e shikonte thuajse çdo ditë, natyrisht ajo nuk e shikonte, nuk ja ishte syt asnjëherë. Por dashmirit filloi të mbeste në mendje dhe u interesua për të. E kishte ndjekur dhe shikonte që futej gjithmonë tek e njëjta hyrje pallati që ishte shtëpia e motrës së saj. Mësoi se ajo quhej Pullumbesha, ishte 28 vjeçë, kishte 8 vite e divorcuar. Nga martesa e parë, Pullumbesha kishte patur një djalë që kishte ndruar jetë në moshën 4 vjeçare. Dashmiri vendosi të shkonte tek shtëpia e saj për t'i kërkuar dorën. Pullumbesha u habit shumë, por e njihte si fytyrë. Në fillim i thanë që do mendohesh. Pra, i dhanë pak kohë vetes, familjarët e Pullumbeshës dhe i thanë që do mendoheshin. Gjatë kohës së divorcit, Pullumbesha ishte kujdesur për vëllain e vogël. Pastaj vëllai i vogël nuk ishte më i vogël se rritur dhe në moshën 14 vjeçare menduan që do të ishte rasti mirë që Pullumbesha të lidhte jetën me një njerëz, të shikonte dhe të martohej sërish. Nga ana tjetër dashmiri kishte dy fëmijë që kishin nevojë për kujdes. Ajo gjithsesi pranoi të martohej me këtë njerëz dhe pranoi të kujdesej për fëmijët e saj. Ra dakord dhe në 31 dhjetor të vitit 1996 u martuan. Në ka treguar dashmiri për takimin e parë të Pullumbeshës me fëmijët, dhe ato sa po e kanë takuar për herë të parë, i kanë thënë mami. Sakt. Mënyra se si ajo është kujdesur që natën e parë për ta, ka qënë kujdesi një nëne. Kishte rënë shija të natë, fëmijët ishin lagur dhe Pullumbesha ju ndëroi rroba dhe i vuri në gjumë. Pas martese, kanë jetuar disa muaj në kuzhinën që ndërtoi babai me tjegulla dhe baltë. Pastaj kanë marrë një kredi, kanë ndërtuar një shtëpi për të jetuar bashkë me fëmijët. Pas 2 vjetësh nga martesa, Pullumbesha solli në jetë një vajzë që i quajtën Oltjana. Edhe pse Pullumbesha u bën nën, nuk bëri asnjë diferencim asnjëherë mes fëmijëve. Madje për djalin e madh të dashmirit, tregonte kujdes të veçantë sepse ka patur probleme me shikimin dhe sot e kësaj dite ka ende nevojë për vizita. Në të gjitha këto vizita ka shoqëruar gjithmonë Pullumbesha. Edhe pse djali sot është 30 vjeç, ata janë shumë të afërt me njëri tjetrin. Disa vite pas lindjes së vajzës, Pullumbesha bëhet nën e një djali, i cili jeton vetëm 5 muaj. Ngjarja e rëndoi shumë nga ana psikologjike, por dashmiri thotë se i ka qëndruar afër. Ardhja më pas në jetë e vajzës së vogël, Kamele, se ka bërë ta kaloj disi dhimbjen. Për dashmirin, Pullumbesha është gruaja më e fortë që ka njohur. Kur kanë qenë në vështirësi, që s'kishin para as të blinin bukë, Pullumbesha nxirrte një 5000 lekë të vjetra nga një kuti dhe i thoshte: "Merri këto se i kam ruajtur pak nga pak për ditë vështira." Edhe pse të varfër, ajo ka festuar gjithmonë ditëlindjet e 4 fëmijëve. Ju blinte rroba sa herë që fillonte shkolla pa bërë asnjë dallim nga fëmijët e dashmirit. Ajo tregon se i do ata. I ka premtuar që fëmijët do t'i mbaj mirë, e mbajti fjalën madje më mirë se ç'priste ai. Ajo që vlerëson gjithashtu dashmiri, ersa ajo i shoqëron fëmijët kur të shkojnë në varrezat tek nëna e tyre. Dhe bashkë me ta çon lule. Dashmirit nuk i mjafton një jetë për ta falendëruar për gjithë përkushtimin, për mirëkuptimin që ajo tregon. Dashmiri na ka treguar se mundësit kanë qenë të pakta, s'kan patur të ardhurat për dhurata të bukura apo për pushime familjare. Po për Shën Valentin, dashmiri nuk ka harruar t'i blej në një gjithë vogël, trëndafil apo shamidore. Ajo meriton shumë, thot ajo. Shumë meriton. Është treguar shumë e dashur me fëmijët e tu që, ti po qan? Unë jam shumë krenar. Jam shumë krenar.
Jam shumë krenar që kam një grua të mrekullueshme. E dua shumë pa fund. Nuk rri dot nga ajo, nuk ndajem dot nga ajo. 2 orë, 3 orë mund të largohem, sado që unë kam punuar, kam sakrifikuar, kam bërë shumë gjëra ndaj saj. Edhe ajo gjithashtu edhe për mua, edhe për fëmijët e mi. Po pika me dobët tek ajo është që për mua, si dashmir, kur shkoj në Vareza te gruaja e parë, do vidhe unë, thot. Ja merë një tuf me lule dhe vjen, nuk e ka shumë problem. Bravo. No? Është lidhur mbas djalit e Glionit, mbas Silvanës, mbas vajzave, është e përkushtuar, familjes, është pastërtore e rregullt, me sa ka mundësi me ato pak gjera që kemi, me shtëpi, me katandi. Unë e kam batë shpijake, i kam dhënë fjallin që kur e kam marë, i kam thënë, ti nuk do shkosh në punë, dhe i sa ti e mund me frymë. Edhe sot e 25 vjetë, ajo nuk ka parë një ditë punë. Sa me fat ajo me ty me këtë burë kështë? Unë kam punuar, kam sakrifikuar vetë, dhe i sa... Mirë, shiko, sa ajo ka rritur fëmijët, Po, kam bajtur, ka qenë shpijake, po... Shpijake, të rritur fëmijët, nuk je pa punë, dhe është mirë. Më kuptove, nuk e kam qonë në punë. E kuptoj, e kam për gjithë po, dura që në ndikin. Shpijake, tërkohës e kam në fjanë, dhe është u e mbaj, dhe sot. E mandon ajo që e ke thirur ti, apo për këtë dyshon? Me thënë drejten ajo në dyshon të vajza e dytë të Ultiana, të Silvana, të Qupa, të Fmit, të Motra, të Vlaj, Shohim se si e ka pritur ftesën për të ardhur në program, e shohim. Përshëndetje Arbana, sot ndodhem në Berat. Jam këtu për t'i dorëzuar ftesën tënde pëllumbeshës. Unë di që ajo është në shtëpi në këto momente dhe po nisem për atje. Përshëndetje, si je? Mirë, unë jam Petrina, vi nga emisioni Dua të bëj të lumtur dhe po kërkoj pëllumbeshën. Është në shtëpi? Do ta trasësh pak? Përshëndetje, si je? Mirë, si ka dua të vetë? Mirë, faleminderit, unë jam Petrina, vi nga emisioni Dua të bëj të lumtur. Nuk e din që ose na kem ndjekur? Po, të kam ndjekur. Unë po kërkoj pëllumbeshën. Po, unë jam. Je ti? Po, unë jam. Sot kam ardhur sepse kam një ftesë për ty. Dikush ka vendosur që të të bëj një surprizë. Robsht, faleminderit shumë. Të mirëpresim ditën e shtunë në Top Channel. Faleminderit, me kënaqësi. Ja ku jemi me Petrinën që kur është puna për shkuar në Berat, është e para gjithmonë. I lën ndonjëriu ndonjë rrugë Berati apo i bën ti gjithmonë? Jo, kjo ishte e para për këtë sezon, në fakt. E para dhe fundit për këtë sezon. Ka ardhur pëllumbesha? Po, e ka pranuar ftesën. Pëllumbesha! Shëndetë e fanatë. Si ka lobe? Si e ti? Si ka lobe? Mirë, stoj të ulles. E moj pëllumbesha, si pëllumbesh që nke? Kishe menduar që të vijë në njerë këtu? Jo, asë njerë. Po e ke parë emisionin? Po, e kam djeku shpesherë. Po, kush ndjek emisionin, thot njerë, po sikur më fton të muaj njerë i aty. E kam djeku shpesherë dhe më pëlqen emisioni juaj. Faleminderit. Kush të ka thirrur ty? Nuk e di. Ndo shta motra, ta vlezi, se gjithë motra dhe vlezi një kam jashtë jetit, nuk kam asë njerë këtu me të në drejtë. Dhe të emë se në base dhe motra. Të shojmë, dhe më thua shtine se mund të flasë personi ose jo. Shje. Ti më të pas ke thiru këtu? Po ti ishe me mua këtu me makinë, ku dole këtu? Mund të flasë? Apo unë se e fjallën? Je pja, si dhe dëshërash? Jo, si duash ti. Jo, së është problem për mua. Do të dëgjosh apo jo? Po. Se ta shqit ka si e të duat bëjtë unë për të ndi qka? Ta. Por të. Beshi,
unë të kam sjellë këtu për të vetëm në arsye për gjithë shka që ti ke bërë për mua. Të dua pa fund, ti e jeta ime, më ke rritur 2 fëmijë në martesë e parë, neve bashkë kemi hequr shumë, kemi vuajtur në maksimum. Sidomos ti me të pokaralikun tënd, unë me sakrificë, ti me sakrificë, i kemi rritur 2 fëmijë. Po, unë do të adin dhe për nderë të rjetë. Sepse ti ke bërë shumë për mua. Ke bërë shumë. E more vendimi që më more mua me 2 fëmijë. Ti kishe një djalë në martesë e parë, 4 vjeç ka vdekur, dhe gjithsesi e more vendimin dhe erdhe tek mua. Më rritje 2 fëmijë. Dhe unë do të adi për nderë. Je shumë, dhe jam shumë krenar ndaj te. Për mua je shumë e mrekullueshme. Faleminderit. Faleminderit. Shumë faleminderit për mirë kuptimin, për besimin që ti ke pasur ndaj meje, dhe unë të falenderoj për të pjesë që ti më bëre këtë surprizë, dhe unë nuk e ndroj kur të gjë që ti më bëje. Nuk e kishe menduar, a? Nuk e kam, që mund të ndroj. Ta them me gjithë shpirt, nuk e ndërroja kur një gjetë të tjilë. Mendoja se do ishim motrata po vlezit e mi dhe nuk e ndërroja që do t'ishte... Po që e në bicikletë që e dërstitur ka shumë të shumë? E, me sa në drejtë. Jenë bicikletë, a? Ka si një grimjere, mos e duham dalin bukur në televizion në... Një grimjere të nëjë që këto dirëset e emocioneve të mbaja. E shë rapar, Arbana, që mi prejrë të partu dhe përke kam i denë. E shë rapar. Si rapar, si e s'kam diku me anë televizorit. Po ke bërë shumë një shikë ardhë. Jo, unë jam shumë e lumë. Unë jam e knaqë për të pjesë sot, po nuk e ndëroj që dukush mund t'i ishte, nuk e ndëroj që mund t'i ishte i mësoj. Pa, je i lumë për që është i shash. Po, normal që është i mësoj, po nuk e ndëroj e plasë që t'i ishte i. Me ndoj e do ishi motra të lezja, po dukush me nga pjesë të familjes. Po, normal, e se unë kam bërë një mrekulli të madhe ndaj atit. I rrita 2 fëmijë, se e zonja si është ndroje, si ishte problematike, që e së mua me pak fjalë, dhe unë në basë vdekis e sa që kishe 6 muaj që ishe vdekur, kam ardhuru në 96-ën, dhe i kam shtetur ata fëmi, i kam rritu, i kam lar, i kam shtar, i kam bajtur, dhe me thasë si ku e ishin fëmijët e mi, jo që ku e gjitha burit, dhe ata të mbështetur, një atë mirë pritur ndaj meje, se unë i kam afruar, i kam respektuar, gjithashtu gjithë me radhë. Bravo ti. Po. Kjo është kjo gjithashtu. Nuk kam pasur dallime në familjen time, të gjithë motrat, do me tenë, si 2 vajzat që e kam modet, motre vla që i gjitha të tim shoqit, nuk ka dallime në familjen. Nuk ka dallime. Ja të te njësoj motra edhe një vla që ka. I dojë njësoj ti. Njësoj, pa fund, s'ka asnjë lloj dallime në familjen time. Shumë mirë, më vjen mirë, tregon që ke një zemër të madhe. Po, normale. Dhe je edhe shumë tolerante. Jam edhe vetë jetime, se nana na ka vdekur, na ka lënë, do me tenë, ujshë në moshë madhome, isha me i fëmi, jam darë thjesht nga burri, se s'kisha mirë kuptime me burri, burri ishe thjesht i sëmur, do me thënë kishe problematike të veta, unë nuk i dija se nuk më tregoj njëri. E gupta. Të da lezim një letër që të ka shkruar, që të ka shkruar bashkëshorti, e? E dashë për Pëllumbesha, ishte një kohë që unë isha vetëm. Ajo që kishte qënë jeta ime, nuk ishte më. Vdekja nuk mori vetëm nënën e fëmijëve të mi. Mori dhe gjysmën time, mori forcën time. Unë nuk dija si ta përballoja dhe nuk dija se si mund të përballoj, si mund të mësohesh me forcën e vdekjes. Papritur isha vetëm me 2 fëmijë që më shihnin në sy. Fëmijët kishin nevojë për mua, po unë nuk e gjeta më veten time. Dilja herët nga shtëpia për në punë. Kur ikja nga shtëpia, më dukej se asgjë nuk kishte ndodhur dhe asgjë nuk do të ndodhte dhe unë mund të isha pra punë. Bjetova duke ikur, dilja herët në mëngjes dhe kthehesha vonë në darkë. Dita më shkonte në qytet. Për çdo këpuc që lyeja, më dukej se i riktheja shkëlqimin një jetë pa dritë. Në kohë të ndërmjetme, kur askush nuk vinte e askush nuk ndalej, i hidhja syt në rrugë, duke përpjekur të kuptoja se çfarë duhet të bëja, derisa një ditë përgjigja ishte ti. E dija që do lyeja prapë këpuc, por bashkë me këpucët, do i riktheja shkëlqimin jetës time pa dritë. I erdhe në shtëpinë time për t'i dhënë dritë asaj. Ishte si ai pëllumbi bardh i paqes që vjen për të ndjellë kohë të mira. Ishte si një puhiz që fshin me magji çdo dhimbje për të kthyer kuptim kotësive të mëdha.
Tashmë mund të shihja fëmijët në sy, sepse kisha një përgjigje për çdo pyetje të tyre. Përgjigja ishte ti. Sepse nga dita e parë që hyre në shtëpi, ti u bërë nëna që ju mungonte. U bërë nëna e vërtet që i merr fëmijët në krah, që fletë cepi shtratit të tyre, që dremit me fëmijët në dur, në duar kur janë të sëmurë. U bërë nëna që jeton për ta, nëna që e ndjen kur kanë ftohtë, nëna që trëmbet nga temperatura. Ata ishin jetim dhe ti u dhe një nën. Unë isha i vetëm dhe ti më dhe një familje. Nuk e di nëse të kisha premtuar një jetë më të mirë, apo të të shpëtoja nga shpërsia jetës. Por di se sa herë që unë kthehesha në shtëpi me xhepat bosh, ishe ti që hapje një ark sekrete kursimesh, dhe këtë ark ti e fshije për ditë të vështira. E kam pasur atë, edhe kam pasur atë, edhe kam atë. Sado që më udhëtim do ta heqim lek me njani. E mbaj rezervë. Edhe ku s'kam të zjerë, ti ka punuar dhe ka pikë ka bëjë me njani. Ja gjithë kësaj kohë ti ke qenë shpëtimi im. Gjatë gjithë kësaj kohë ti ke qenë shpëtimi im. Ti ke ditur gjithnjë të gjesh një zgjidhje për problemet tona. Ka diçka të veçantë në mendjen tënde që unë nuk e kuptoj dot. Nuk kam pse, mjafton të mundem ta ndjek. Nuk kam qenë kurrë në lartësinë e duhur, madje mbase nuk kam arritur të të ngushëlloj kur ke qenë mërzitur. Nuk kam arritur të siguroj jetën që ke merituar. Kam dhënë më të mirën time. E mira ime ka qenë shumë pak. Por e kam bërë me dëshirën më të madhe, me dashurinë më të madhe. Nuk mendoja se do kisha kaq shumë fat të gjeja një grua që më donte si çisha dhe t'i donte fëmijët e mi si të sajet. Më fal që të kam dhëruar gjithmonë vetëm ndonjë lule ose shami. Do kisha dashur të dhuroja gjithë botën. Unë shumë gjëra nuk di, por ato pak që di ti bëj, i bëj me shumë dashuri. Me fukur audi, me halde, me problemi, ja kemi ndarë të banë. Po kemi të elta shuri atë besë, një gjithë të banë. Ka ka shumë dashuri me s'jush, a? Shumë si atë herë, si në fillim, si e mbani të ndezur ju, fitilin? E njëta gjesh, ne kemi pasur... Cili është sekreti? Ne kemi pasur dashuri, kemi në vërtet kemi pasur pukralli, kemi halle, me probleme, ja kemi ndalë manë. Nuk kemi pasur, do me thënë, s'keq kuptime në familje, kemi kaluar shumë mirë. Kemi kaluar mirë. Kemi lërmin, nuk kemi pasur... Nuk zjeni ju e fara? Ja, ta shi lafe shpia ka, po... Lafe shpia ka, po jo? Lafe të vogla, do me thënë, pa zarare, jo, gjerë me zarare që mund të përpumbëm... Po gjelozësh, Eshte edhe një person tjetër që ka ardhur sot dhe që doj që të vinë në studio për të në dy fjallë. Do dha mirë presim një Eduard Turkiti, eshte Elgjoni. Eja, Elgjon. Gresh një naime që më ka rritur. Dhe falenderoj shumë për gjithë sakrificat që ka bërë për mua. Eglion, ti e mbanë mandë herën e parë kërë e këta kuar për Lumbeshën? Po. E fjallë une, mamin time ka njëtë në spital. Bas vitit vdekit mamit. Mamin ka lërë shumë të rejë. E na im biologike. Të vogël. Shumë të vogël. Më moshën 5 vjeqë. Edhe më rriti. Kjo që është sot. E falenderoj shumë. Dhe është dërshke, me i fjallë, ka shkoj shumë mirë. E shkoj shumë mirë. E falenderoj shumë. Më vjen mirë që e keni raportin shumë të mirë me njeri tjetërin. Shumë, edhe unë e duar shumë edhe vlesoj shumë. Kemi pasur harmonin, dashurin, nuk kemi pasur dallime në familje, i kemi të gjithë njësoj. Kemi shkuar shumë mirë. Dhe ja motra, ndo me thënë janë tre motra dhe një vlaqe që i vetëm, nuk kam konflikte në familje, po kemi kaluar njëtë normalë. Përshet me pukaradhik, me halë, si shtë tash, po kemi... Mua më ka thënë, më ka të reguar i dashmiri që ajo të ka shëqëruar gjithmonë në vizitat për sytë, a? O, shumë, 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 ka be shumë sakrificë për mua dhe falenderoj pa fund. E di. Dhe, me që se ne mësuam që ti ke ende probleme me shikimin, programi duhet bëtë lumëtur, do kujdeset, që
Pa tjetër, bashkë me Pëllumbeshën, si shoqëruesen tënde të preferuar, ti të shkosh tek Optika 1, që sjell ekskluzivisht në Shqipëri dhe në Kosovë ekselencën gjermane të cilësisë më të lartë të xhamave Zeiss, për të bërë të gjitha vizitat që ke nevojë dhe për të zgjedhur të gjitha palët e syzeve që ti. Falenderoj pa fund. Falenderoj shumë. Falenderoj. Falenderoj shumë. Duket e veçantë zonja jote dashmirë, duket shumë e veçantë zonja jote. Faktike, jam qik veti mirë në natyra dhe në dashuria, po dhe zonjën e kam... Po të mirë që keni të dy juve, ta ishim të ekranin tani që të përshakoj. Që të jeni të lumtur gjithmonë me familjen tuaj të madhe dhe fëmijët. Faleminderit. Faleminderit që keni ardhur në program. Faleminderit. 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 Gati kemi zërish të bashku, gati tani për të bërë të lumtur një nip. Shpesh herë, ndodhë që halët e kënë mardënje shumë të ngushta me niprit. Dhe një për i tyre da kemi në studio sot. Halëve Fia ka vendosur që ta bëjtë të lumë të rënipin e saj, i cili vërtet ka lindur me një problem në një nga gjymëtyrët e ti, por ka shumë dëshirë për ta jetuar jetën dhe për ta shijuar ndoshta dhe surprizën që do t'i bëhet sot në studio. Ne do ta mirëpresim, mosmën e ti Aida dhe Halëve Fia. Halëve Fia që kemi sot në studio është 70 vjeç dhe me gjithë moshën e saj dëshiron që të bëjë të lumtur nipin e saj të dashur. Ajo ka ardhur së bashku me Aidën për një djalë të veçantë, ai është vërtet shumë i veçantë dhe meriton surprizën. Do ta tregojmë historinë e tij për të gjithë publikun. Fillimisht më lejoni të them që Refka ka qenë shumë i lidhur me vëllain e saj, me Shkëlqimin. Babain e Edisonit, që është nipi që do bëhet i lumtur sot në program. Edhe kur u martua, për disa kohë e mori të vëllain të jetonte me të. Mtej ai mbaroi shkollën e naftës të Kuçovë, u martua dhe u bë babai tre fëmijëve, dy djemve dhe një vajze. Të tre fëmijët erdhën në jetë të shëndetshëm. Dhe në fakt kështu duhet ishte edhe Edisoni, djali i vogël i vllait. Në fakt, nëna e tij gjatë lindjes pati një lindje tepër të vështirë dhe të komplikuar. Dhe ka qenë pikërisht gjatë lindjes që foshnjës i është dëmtuar një rikra. Nuk kuptua asnjëherë mirë se çfarë ndodhi, nëse kjo gjë ishte pa kujdesi e mjekëve, nëse ishte një tërheqje pa dashje njërit krah, nëse ka qenë kështu që në fillim, por Edisoni që momentin që ka lindur, mund ta lëviste të gjithë trupin, po njërin krah nuk e lëviste dot. Halla na ka të reguar se që atëherë krahu i tij ngjante një dorë kukulle. Për familjen, ky lajm ishte shumë i trisht, por gjithmonë kanë vazhduar me shpresën se krahu mund të riparohej. E kanë çuar në Milano, të Italisë, ku ka qenë një vjeç, e kanë operuar. Për 6 muaj, mjekët italianë janë përpjekur që t'ia rikthenin aftësitë krahut të Edisonit. Më pas, a i shkonte çdo 2 muaj për të ndjekur terapitë, mundi falë tyre terapive të fitoj disa prej aftësive, por mund të lëvise deri në bryllë dhe jo të gjithim. Mjekët pasaj u thamë prindërve që aji në fakt duhet të nështrojë një operacioni kur të bëhe 17 vjeç. Mirë po, kur Edisoni u bëhe 17 vjeç, mundësit ekonomike të familjes ishin të pakta. Vëllai i Refies dhe nusja e tij kanë vetëm një dyqan me cilin nxjerrin minimumin e jetesës. Për shumë kohë ka qenë kisha dhe karitasi që i ka ndihmuar me shpenzimet e shumta të ndërhyrjes apo terapive të përvitshme. Por përveç betejës fizike, Edisoni është përballur dhe me betejën psikologjike. I vogël ka qenë një fëmijë shumë i mbar, i qeshur, me shumë shoqëri. Por sa më shumë rritej, aq më shumë i peshonte gjendja e tij, krahu i smur. Filloi të ndjehej inferior,
Pas shkollës së mesme refuzoi që të ndiqte edhe studimet e larta. Shkonte shpesh në Vlorë gjithsesi si tek halla e tij. Shkon shumë mirë me djalin e saj, por edhe kur shkon në plazh, vesh gjithmonë bluzë me mëngë të gjata. Nuk do që të tjerët i shohin krahun. Ndihet i turpëruar. Ka shoqëri të gjerë, i pëlqen të festojë, ja kanë festuar të gjitha festat, të gjitha ditëlindjet. Kur ishte i vogël, kishte qef lodrat, i merrnin gjithmonë motorat. Tani ajo që ka shumë qef janë atletet dhe natyrisht familjarët e tij përpiqen që t'ia bëjnë qefin dhe që t'i blejnë sa më shumë atlete. Por dyja zonjat që kemi në studio, edhe motra e tij Aida edhe Hallrefia e kanë peng fatin e Edisonit. Ndjehen keq kur e shohin që ai nuk e komandon dot dorën. Nuk lidh dot as kputcët. E megjithëse nuk i lidh dot kputcët, tani i blen me ngjitse. Shtatorin e vitit kaluar, Edisoni bëri përpjekje të shkonte në Angli, ishte lidhur me një mjek dhe një avokat, por pamundësia ekonomike e ndaloi. Ata kërkonin një shumë lekësh të konsiderueshme që familja nuk i kishte. Motra e Edisonit dhe Halla thonë se është djalë shumë i mirë i çiltër, edhe pse në fakt e din që ai e vuan. E kanë ftuar sonte në studio për t'i thënë që e duan shumë, që mos i humbas shpresat dhe për t'i treguar gjithë dashurinë e madhe që kanë për të, pamvarësisht dorës së tij që nuk punon ashtu siç duhet. I peshon Aida, e ndjen inferior? Patjetër. E komentojnë njerëzit të gjë? Mundohet ta shprehi sa më pak, por e ka shumë të vështirë. E ka të vështirë. Shoqëria e ka ai se është i dashur, si fëmijë, shumë i dashur dhe shoqëria e vetë nuk ja zënë në gojë, po ai vetë ndjen atë mungese, kur të tjerët përdorin të dyja duart, në çdo vend që vënë, ai nuk e përdore dhe ndjehet vetë. Po kështu është fëmijë i dashur, i afruar, i çiltër, mbaj mend kur ishte i vogël, që të mëson nevoja në një që i the vishet vetë. Ishte i matë gjallë edhe isha dhe unë atë moment, ishte një 8 muajsh, ishte një paket në tavolinë dhe më ka ngellë në mundja ajo, që si mësojnë këta që kanë të meta. E mori atë paketën, vinte vërdal, e vuri me këmbë, e mbajti me këmbë edhe tak i nxori cigaret nga paketa. Ashtu, do me thënë që i vogël, po, ka mënduar zgjidhje për mungesën e tij. Ashtu ka vazhduar pasaj, vazhdimisht i ka dhënë shumë gjëra drejtim, po që ajo është mungesë që nuk e zvëndëson. Se zvëndëson do. Jo, ta i vetë. Ai nuk e ka tani dorën fare, apo e ka dhe nuk e ka? E ka formale. E ka formale. E ka shumë pak më të zhvilluar se sa dora tjetër. Ashtu, do të thonë nga pjesa e shpatullës edhe deri në fund. Nuk e përdor që ta vë në punë fare, domethënë. Aha, nuk e përdor fare. Po pse ka kompleks plazhin atëherë për të dalë në plazh? Tash e ndihet se e kuptohet dora që nuk kuptohet që nuk kuptohet se rri e varur, kuptohet. Okej. Ne ja kemi dhënë ftesën për të ardhur në program, pse ka pritur? Mirë. Mirë? Mirë. Jam kurioze ta shikoj. E shohim bash, momentin kur kemi dhënë ftesën për të ardhur në program. Përshëndetje Arbana, sot ndodhem në Tiranë, jam në zonën e Astirit për t'i dorëzuar ftesën tënde Edisonit. Unë di që ai ndodhet në shtëpi në këto momente dhe po nisem me njëherë pratje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si je? Mirë, si ka dalë? Mirë, unë jam Petrina, vim nga emisioni dua të bëj të lumtur. Po kërkoj Edisonin. Po. Jeti? Edison u ndiqi 20 vjeç dhe je nga Kuçova, është e vërtet? Po. Atëherë kjo ftesë që un kam është për ty. Nëse mund ta lexosh. Kënaqësi të ftoj në programin e kësaj të shtunë, pra një herë do të ishte një surprizë e bukur për ne dhe për publikun. Faleminderit. Të shohim nëse Edisoni ka pranuar ftesën dhe është sonte me ne në studio, Petrina. Po Arbana, Edisoni ka pranuar me kënaqësi ftesën. E
kishe menduar në njerë që do vje këtu? Jo, kishe vaj në njerë në mendë. E shikon emisionin? Po, e kam ndjek. E ke ndjekur. E di do me thënë që dikush do të të bëjtë lumëtur. Po. Kush mendon se ka ardhur për ty sot? Se kam idem, po ta shofim. Ta shojmë njerë. Po. Gjithsesi, relaksohu, do më thua shti nëse personi mund flasë ose jo. Nëse nuk do të ti që të flasë, nuk japim fjallën. Po dyshoj që do jetë kjo rasti, e shojmë si fillim. Halla. Halla? Po. Halla është ajo që të bënë më përshtypje, a? Se ke dhe motrën aty, po të motra ka përshtypje ke dyshuar. Kush do ti që t'ja fjallën të parës? Kuj t'ja fjallën të parës? Kush do doj t'iste e para? Kush të doj? Kë do ti, tregom. Normalit që motra. Motra? Po. Okej, motra. Edison, ne të kemi sjell sot këtu për të thënë që duam të shohim gjithmonë të lumtur. Duam që ti të mos ndihesh inferior asnjëherë dhe të vazhdosh të jesh një djalë i mrekullueshëm siç ti je. Dhe mbi të gjitha, dua të të bëj një kërkesë publike që ti të vazhdosh shkollën në mënyrë që të kesh mundësi për të punuar. Tonë je yll i të gjithve. Si sa i bukur që je, o Zoti të ka dhënë kaq bukuri. Po këtë bukuri në pamje e ke dhe në shpirt. Ti je më i dashur nga të gjithë fëmijët. Ti e di shumë mirë që ty të duan të gjithë. I vogël dhe i madh. Edhe kur vjen te halla, fëmijët e Sonilës bëjnë çmos që të vinë. Arbana, kam djalin e çupës, pa na thënë fare. Merë telefoni se është atyja i madhi, edhe i bën telefonat me kamera edhe i thot, aha, i të fsheras ne. Edhe pas e thot, do mërzit e shtia nëna, po do knaqesh i do vje Edisoni. Po nga e diti, pas e me vonë ma tregon, po e ka marrë vetu në telefon, dhe më thënë, a i shumë e duan dhe fëmijët e çupës. Edhe knaqem, ja shiko sa i një që sa i ambël që është. Kështu jemë. Të njëjtën, thash është i mirë, i dashur në shoqëri, në familje, gjithë e duan i madh dhe i vogël. Të vetë me ngërkes edhe unë këtë kam. Që tjetë, ta shijoj jetën ashtu si që i vjenë, se njëri u Zoti është mbi të gjitha ashtu. Dhe të vazhdoj shkollën, të marrë një profesion që të dalë në jetë ta mamë. Edhe familje, jatje, jana, këtë dopsi kanë. E kanë si dopsi. Pra Edison, halla dhe motra, të kam fëtuar jo vetëm për të të bërë të lumë, të për të bërë të surprize, për të thënë sa shumë të duan, po kanë edhe një kërkesë për ty. Fillimisht, tregon pak. Sa ku ka që i ke mbaruar gjimnazin? 2 vjetë. Ke 2 vjetë që i ke mbaruar gjimnazin. Me zgjedhje të mira, jo shumë të mira. Jo shumë të mira. Jo shumë të mira. Se ke formë e qef shkollën? Jo shumë, po duhet edhe shkollën. E, duhet pa tjetër, duhet. Dëgjo, më ndë që edhe ato që realisht tonë e kemi qef shkollën, nuk e ka njëri qef shkollën, më me thënë, të rinë, sidomos. Natyrisht që kanë qef shumë të për argëtimin se sa shkollën. Ajo që duha unë të të pyes është, ti nuk e qef shkollën se nuk e ndjerë mirë aty? Jo, se kam problema ashtu farë. Se ke problem? Jesh nuk e kam e qef të vazhdoj. Se kem e qef të vazhdoj? Po se kam e qef. Êshtë edhe mangësia që kete dora një arsua? Jo, nuk e kam me problem. Se ke atë problem? Jam rritu me atë problem. Si ke përbaluar ti atë problem? Normali është pak si kletë, tek njësit, po kalonë. Ti mua më tha halla që i vogël ke gjetur zgjidhje për atë lloj mangësie dhe më tregoi madje një episod me një paketë cigare kur ke përdorur këmbën sepse nuk përdorej dot të dyja duart. Ta vënë dukje njerëzit? E ndjen? Ja, normale që ndihesh pak në sikletë kur je me njerëz. Mësohesh pasaj edhe s'esh më si në fillim. Po shokët dhe shoqët të duan, apo jo? Po, po. Ata si kanë problem si janë mësuar. Janë mësuar. Ti vetë jë mësuar? Po, sigurisht. Jë mësuar me këtë i që. Halla dhe motra të kanë pikë të dobet, të?
Të kanë shumë e merak, duan shumë që ti t'jesh i lumtur. Qa marrë dhe ne këti mahalë? Shumë të mira. Êshtë ajo e preferuara? Shkojnë gjithmonë. Shkojnë gjithmonë. Êshtë e preferuara nga halët, tezët, dajot, qëzalarët? Êshtë njëra nga që i ka ma frektu dhe shkojnë gjithmonë. Shkojnë gjithmonë. Motrat ka shkruar një letër. Qa raport i keme motrën? Një një motrë vlaj që zieni, apo motrë vlaj që shkoni mirë? Shkojnë shumë mirë. Shkoni mirë, a? A, okej. Sa diferencë keni? 4 vjetë. 4 vjetë. I dashur vlaj, që ko drita e syve tanë, ti erdhe në jetën tonë si një bekim. Isha aq i vogël, por na falë një lumturi të madhe. Isha e vogël, po e mbaj mend si kujdeseshim për ty, si për një gurë të çmuar. Si për një gurë të çmuar që nuk duhet të binte, nuk duhet të ndoj, nuk duhet të prekej. E me gjitha të, ishe gjithmonë më i prapi familjes. Dhe për çdo prapsi të ndën, prindrit më fajsonin mua dhe Astritin. Sa herë që ti vritesh e kur luaje, sa herë që ti qaje se nuk fitoje, sa herë që mërzitesh e me ne, faj ishte yni. Dhe ne e pranonim, mjaft që ti të qeshje, mjaft që ti të nadoje. Sepse ka qenë edhe kështu, jeta jonë. Një përpjekje e vazhdueshme që ne të fitonim dashurinë tënde. Ndaj kur shkoje në Itali me mamin, na merrte gjithmonë malli. Ju dërgonim letra. Letra prej fëmijësh, letra naive, letra të thjeshta. Po, nuk ishte rëndësi se si ishin, apo jo. Rëndësi kishte që ne ishim një familje dhe ju na mungonit shumë. Atëherë nuk ishte celular, na merrte malli për zërin tuaj dhe kur ktheheshit ishte si të ishte një festë e madhe. Pastaj niste rutina. Ti kishe mbetur shumë pas me mësimet, unë të ndihmoja sa mundesha. Por kishe edhe të tjera pasione. E mban mend se sa të pëlqente biçikleta? Gjithmonë na ndiqje dhe qaje derisa ne të ta jepnim biçikletën. Ne donim dashurinë tënde, por ti ishe fëmijë, doje vetëm biçikletën, kështu që mësuam ta fitojmë dashurinë tënde duke krijuar një rreth të mbyllur, ku secili jepte diçka që të merrte diçka tjetër. Ka qenë një vallëzim me biçikleta. Edhepse nuk dalim më me biciklet, edhepse nuk luajm më në breg, ne jemi ende këtu. Dikush për krateje dhe dikush të ndjek pas në çdo hap. Ti gjithmon do jesh i vogli jon, tani e rritur dhe mund ndihesh keq, ndoshta i paragjykuar nga njerëzit. E dim se përpiqesh të ta fshehesh krahun. Nuk shkon më në plazh, refuzon fotot ku të duket krahu. Unë pyes veten, si nuk të ndaluam ndërsa ti ndryshoje, pse nuk ja dolëm? Dhe pse nuk po ja dalim dot? E di ka njerëz që nuk ju pëlqejnë këmbët e tyre, hunda, buzët, gishtrinë, mënyra si ecin, si flasin, zëri që kanë. Ka njerëz që nuk e pëlqejnë jetën e tyre. Përpiqen të tregojnë një jetë që nuk e kanë, një trup që nuk e kanë, një lumturi që nuk e kanë. Dikush nuk është i kënaqur me peshën, një tjetër me vijat në këmbë ose me shenjat në fytyrë. Të gjithë kanë defekte, dikush më të mëdha dhe dikush më të vogla. Askush nuk është perfekt. Askush nuk i ka të gjitha. E vetëmja gjë që din të bëjmë mirë është të gjejmë forcën për t'ja dalë mbi të gjitha, për të marrë gjithmonë më të mirën e kësaj jete. Defekti i madh është të refuzosh të pranosh atë që je. Ti je një njeri normal, sa po të gjitha ata që përmenda. Je një njeri normal, sa ata që nuk kanë floka, sa ata që nuk kanë pigmenta, sa ata që janë të gjatë, sa ata që janë të shkurtër. Jemi njësoj dhe të ndryshëm, ndaj qenia njerëzore është e bukur, se i ka të gjitha. Ti për mua je normal. Vetëm se duhet t'jesh i fortë. Ne besojmë tek ty, të aftësia jote për të arritur gjithçka që ti do në jetë. Ne do t'jemi gjithmonë pranë, familja është gjëja më e shtrenjtë dhe ti je pika jone e dobët. Duam të shohim të lumtur. Ndaj të lutem, dil nga guacka jote dhe shih se në breg ka shumë guacka bosh, sepse të tjerë kanë dalë nga guackat e tyre, sepse për te guackës ka jetë. Dikur me detin ti zbulove një ngjyrë të re dhe një pamundësi. Duhet ta dish se pamundësia për të notuar si çdo doje është njësoj me mundësitë e pafundme që mund të kesh. Ndaj mendo se po bie një yll dhe shprehe një dëshirë.
deti është i pafund, si mundësit që duhet ja japësh ti vetes. Vllaçko, dikur luanim për orë të tëra rreth oborrit derisa erësohej dhe mami na trishte të shkonim brenda. Hynim bashkë në shtëpi duke u siguruar që je mirë, që ishe i qeshur, i lumtur. Besoja se do ishe gjithmonë, sepse kur je fëmijë ti beson që çdo gjë është e mundur. Më pas rritesh dhe humbet naivitetin. E sa më shumë humb prej ti, aq më shumë kupton se ajo që na pret mund të jetë e vështirë. Dhe që nëna dhe prerë i saj mund na sjellin gjithmonë ëndra në duar. Dhe atëherë mësojmë të luftojmë. Mësojmë të fitojmë ato që duam, jo duke heshtur, po duke punuar për t'i pasur. Pa reshtur, pa undalur. Muzika ka qenë gjithmonë si një ilaç për ty. Kur kishe nevojë të aratiseshe për të mos menduar asgjë, bota jote ishin këngët. Ne e dim se sa qef keti të dëgjosh muzikë. Prandaj menduam që ne të të bëjmë tek dua të të bëjmë të lumtur, të bëjmë ndoshta dhuratën perfekte që ti të shohësh dhe të dëgjosh muzikë. Përveç ati televizorit që ti shikon që do kesh mundësin të vësh direkt në dhomën tënde sa po të shkosh, ka akoma dhe qëfar ke aty? Tu është një telefon. Tu është telefon i fundit që do të kesh mundësin tani të dëgjosh gjithashtu muzikën që të pëlqen duke i shkarkuar të gjitha këngët që ti ke qef. I lumtur? Sigurisht. Sigurisht, më vjen mirë. Këto dhurata, në fakt, nga dua të bëj të lumtur, i ke nga Aza Electronics. Kompania lider në fushën e tregtimit të pajisjeve elektroshtëpiake dhe elektronike ku gjithmonë do të gjeni markat më prestigjioze botërore me çmime dhe cilësi më të mirë të garantuar, kështu që ta gëzosh edhe televizorin, edhe telefonin. Faleminderit. Je i gëzuar, Edison? Po, patjetër. Nuk e shpreh shumë emocionin ti, a? S'kam tipin që e shpreh shumë. E ke tipin që nuk e shpreh shumë. Unë kam edhe një gjë të fundit që më thanë që ti të pëlqen shumë dhe thash, okej, okay, patjetër do ta sjellim edhe atë gjë të fundit që ti të pëlqen shumë dhe që vjen tani. Sa dhurata sot? Do që të të ndimojëm për t'i hapur? Po. Okej, okay. Atëherë ja ku jemi bashkë, i hapim bashkë. Ani mua më kanë thënë që të pëlqejnë shumë. Se di. Të shikojnë. Të shikojnë një. Tash më tregoni çdo gjë që i pëlqen Edisonit, dua që ta kemi në studio. Ah! Skenografia jonë është kujdesur që këto mos i hapim kurrë. Dhe në fakt janë këpucë. Më thanë që ti të pëlqejnë shumë atletet, kështu që ja të ke dy palë atletet të reja nga programi Dua të Bëj. Do kesh mundësinë ti shikosh edhe vetëm prapë skenë, shpresoj të të pëlqejnë. Sigurisht. Sigurisht. Edison, da ishim të ekranin tani që ta përqafosh fort hallën edhe motrën? Po, po, po. Je i lumtur, të kemi bërë sa të pak të lumtur? Po. Okej, e ishim atër. Faleminderit shumë që jeni bërë pjesë e programit, duke fjalë pa fjalë pak, ë, Edisoni? Po. Ka emocione? Ka emocione, e ri është, ka emocione. Të gjithë kanë emocione kur vinë këtu të bëjnë. Edhe njerëzit që janë shumë televizion kanë emocione. Mos fitë gjumë, gjove.
Se dia ka i të letë. Faleminderit që jeni për pjesë e kësaj surprize. Faleminderit, faleminderit. Ati kemi së bashku gati tani për zbuluar së bashku një surprizë, një surprizë të madhe, të cilën kemi vendosur që ta zbulojmë këtu në studio së bashku me ju dhe me protagonistët e saj. Siç e shikoni, pasmeje është një dekor jo më i panjohur në festat shqiptare, sepse gjithmonë më tepër gjatë viteve të fundit, prindrit zgjedhin që gjininë e fëmijës ta mësojnë përmes një ceremonie, një feste që në anglisht quhet The Gender Reveal Party dhe që është festa e zbulimit të gjinisë së fëmijës. Boy or a girl, djalë apo vajzë, çfarë do të zbulojmë sot në studio? Çfarë ka personazhi ynë gati në pritje të ëmbël? Brenda saj, do të më presim me njëherë vajzën që na ka shkruar për ta bërë këtë zbulim publik. Tek dua të bëj të lumtur dhe për ta mësuar ajo vetë, por edhe partneri i saj së bashku me ne, sepse as ata vetë nuk e din. Fillimisht do të më presim Enin. Eni në ka shkruar për aca kosh, për aca javësh, dhe tha, unë jam shtatzan dhe dua që në momentin që do të vi koha për ta zbuluar gjinin e bebit, dua që ta sjell partnerin në program dhe ta zbulojmë bashkë aty. Pse të lini kjo ide? Po, doja ta surprizoja partnerin edhe mendova që një surpriz kaq të madhe t'ja bëj edhe ta zbulonim këtu gjinin, duke qenë se është edhe një emision shumë i ndjekur dhe shumë i bukur dhe ai do emocionohej shumë. Faleminderit shumë. Po pëlqen shumë zgjedhja jote. Vetëm se mua më thanë që as ti vetë nuk e di. Jo. Dhe unë, kur më thanë që as ajo nuk do ta di, thashë si nuk do ta di ajo, ajo është e pare që e merr vesh. Dhe më thanë, kështu u bë ka tani në për festa. Pra, ti shkon tek mjeku në javën e 16 në mos gaboj, është momenti kur merret vesh gjinia dhe ai përgjigjen, ai e shikon seksin e fëmijës dhe përgjigjen e fut në një zarf, e mbyll dhe ai jep një personi që ta mbaj dhe ky person pastaj këtu në studion tonë e ka sjell dhe neve na ka treguar. Natyrisht ne e dim, unë e di tani dhe kemi bërë gati pikërisht këtu, në këtë kutin këtu. Kemi bërë gati zbulimin e madh se çfarë është djalë apo vajzë. Unë më shumë kam emocione faktikisht zbuloj gjinin se sa jam pjesë e emisionit. Dëgjo, ti vetë çfarë do është pyetja që linë natyrshëm? Tani, kjo është një pyetje shumë e vështirë, faktikisht, sepse është edhe fëmija i parë dhe nuk është se kam ndaj kështu një diferencë, por si vajzë, si djalë, nuk është se kam ndonjë ndjesi të veçantë, them të vërtetën. Nga që ndoshta dhe njerëzit nuk më kanë lënë shumë ta shijoj këtë ndjesinë, duke thënë e ke kokrën e djalit ose e ke kokrën e vajzës, edhe kështu që nuk jam nda. Po pse të thonë, të thonë nga nepse, të thonë nga forma që ka marrë fytyra jote, forma se mua kështu më thoshin, për shumë. Po, nga forma që merë fytyra, nga forma që merë barku, nga nepset, edhe kështu si në Shqipëri. Si në Shqipëri, ka loj loj, po, po. Teorisht. Ti je 24 vjeqe, po. Je nga Lezhë, po. Je dashuruar me partnerin tëndë, i cili quhet Francesc, shumë e dashuruar. Shumë e dashuruar dhe je rritur në një familje të madhe, keni jeni 5 fëmijë, ke motra, vëllezër, pra ti je rritur me shumë dashuri në familjen tënde, apo jo? Jam rritur me shumë dashuri dhe jam rritur me shumë motra edhe një vëlla, sepse ne faktikisht jemi 5 fëmijë dhe unë jam më e madhja. Dhe duke qenë se ishim mësuar me atë frymën që fëmia është diçka shumë e shenjtë dhe prindrit na edukonin gjithmonë që të ishim një familje e madhe sepse është shumë bukur, edhe festat janë më ndryshe një familje të madhe, dhe normalisht kështu mendova që t'ja nis herët. Shumë mirë, e ke menduar shumë mirë, se sa më vonë t'ja nisësh, është më pak fuqike pastaj për të rritur. Se të lodhin fëmijët, të kënaqin, por edhe të lodhin. Normalisht. Ti jeton në Lezhë? Po, jetoj në Lezhë. Atëherë besoj që duke patur parasysh pak se rrethet e kanë shumë të theksuar punën e djalit, mendoj që shumë të thonë... Po, më rastisht... Mirë do ishte i parit ishte djalë. Po. Kështu thonë. Që ti jesh më e qetë pastaj. Që ti jesh e qetë pastaj. Bësh vajza sa duar se djalin e ke. Po, po. Po Francesku.
Francesco nuk është se ka shumë problem, të thënë vërtetën. Më shumë është, unë punoj në farmaci faktikisht, edhe çdo njeri që mund të kalonte aty dhe shikonte që mund të isha duke ngrën diçka, apo kështu të thonë direkt djale ke. Ça do lloj gjaje që ti isha duke hangër djale ke. Nuk e di ça duhet haje që ta thonin e kam vajt faktikisht. Por Francesco nuk është se ka shumë problem, të them drejtën këtë pjesë. Por si meshkuj, ndoshta pak djalë do t'i shkëlqejnë syt pak më shumë. Po ti ishte djalë do kënaqesh. Po ti ishte djalë, po. E, në fakt në Shqipëri akoma është kjo. Është vërtet. Dhe kam përshtypjen që edhe ne pastaj, duke patur dëshirë për t'i kënaqur ata, duam edhe ne të jetë pak djalë që të kënaqet. Megjithëse edhe vajzat Pushka vajzën botën ka. Kështu thot edhe mami e, në fakt, me katër vajza. Me katër vajza. Po mami që do? Mami jo, nuk e ka problem këtë pjesë. Mami e, sidomos, nuk e ka fare problem, sepse më thonte, kër i thashtë që do bëjë këtë surprizën këshu, më thamun, po pse duket si kur po e ndana, po diqka, po... Mami im, në fëmine e katërt, ka lindë vlajnë, dhe më thote, kur unë nuk e kam pas problem të fëmine e katërt, se qa do kem, vajza po djallë nuk më interesonte, më kohë më përpara, 18 vite më përpara një ma tani, edhe nuk e ka problem fare këtë pjesë. Po prindrit ati? As prindrit ati, nga që prindrit ati vjehri im kalim pas shumë vitesh, edhe ka ba vetëm tre quna. Edhe tashi nuk është janë shumë të diferencum nga kjo pjesë. Janë shtu dhe qunat me vajza dhe këshu që nuk e kanë problem fare. Kur vjen bebin jetë? Në nëntar. Në nëntar. Ti ndërkoj e mirë tani, duke shumë mirë, vjeqet, edhe pa... Pa probleme. Shumë e lumëtur. Unë e di që ajtë është tipi që bënë shumë surpriza, a? Po, ajtë faktikisht është tipi që gjithmonë bënë surpriza. Unë nuk është se isha indiferente me të faktikisht, por thjesht nuk isha ajtë tipi që i bëja kështë surpriza të mëdha, edhe vendosa që surprizën në të madhe t'ja bëjë këtu. Ja bëjë këtu, shumë një. Po, sa i zakonisht më bënë gjithmonë surpriza. Oke, po këshu fes kishë i menduar që të bënit, se tani këto fes a bënë edhe në Shqipëria? Po, po, kishë i mendu që t'a bënit të kërestoranti jonë, por të thash më mirë t'a bëjmë këtu të madhe këtu. Më mirë këtu, ka emocion më shumë, edhe Francesco. Pasaj ti do bësh baby shower? Po, më vonë, më vonë. Ne i kemi dërguar ftesën për t'alë në program, nuk e di nëse ti ke qenë në shpia të ditë kër i ka alë në ftesa. Dyshon të ti? E, dyshon pak, po këtë surpriz nuk besoj se dyshon fare. Nuk e dyshon fare, okej. Ja mundu t'ja heqë dyshime. Shoj momentin kër i kemi dërë në ftesën për t'alë në program Francescos. Përshëndetje Arbana, ndodhem në ishull Shëngjin dhe sot jam këtu për t'i dërzuar ftesën Francescos. Po nise me njëherë për t'e ka i. Përshëndetje. Përshëndetje. A është Francesc këtu? Po, po. Të lutem, mund ta thrasësh pak? Përshëndetje. Unë jam Kristina dhe vim nga emisioni Dua të bëj të lumtur i Arbana Osmanit. Ne kemi ardhur sepse kemi një ftesë për ty nga Arbana për të qenë pjesë e Dua të bëj të lumtur këtë të shtunë. Unë po ta dorëzoj edhe zarfin. Faleminderit. Kjo është për ty. Në vërtet po na bën shumë emocione. Kam knacin t'ju ftoj në programin e kësaj të shtunë. Prania juaj do të ishte një surprizë e bukur për ne dhe për publikun. Sinqerisht kam shumë njerëz që më duajnë fort. Por se di. Faleminderit. Kristina, sa shumë është emocionuar Francesco, a? Si? Sa shumë është emocionuar Francesco, tha? Po, është tip shumë i ndjeshëm, kështu na tha dhe Eni, kështu që në studio besoj ka për të qarë shumë. Qenë ka fix për neve, do më thë. Ka ardhur? Po, Arbana, Francesco e ka pranuar ftesën me kënaqësi. Si e? Përshëndetje, mirë mbrëmje. Do të ta kisha mbajtur sekret, deri në momentin që do hape i zarfe si zakonisht, po nuk me lejon skenografia, sepse
Si që shikon... Sot në këtë sutë të zbulojmë nëse ti pret një djalë apo vajzë. Dhe këtë gjë ka dashur që të ta bëj, kush mendon? Për vetëse. Gjeje pak, shikoje, ke aty për balë, tani do kesh mundësin të shikosh. Nusja pa tjetër. Nusja pa tjetër. Për pare se sa ne të zbulojmë gjinin e bebit që ju prisnim, do t'ja fjallin asaj sepse ajo ka përveç se të shirë të hapis për para gjithë shqiptarve, edhe të tot diçka. I hoqe dyshimet. Dhe kush përveç me do të bënd të ka qështë lumëtur ty? Dhe kam pëtu këtu me të bët lumëtur, dhe me të thënë që du shumë fort, dhe ti e motivi i jonë, i imi dhe i bebit, dhe gjithë bebave tjerë në rralë. Të du shumë fort. Sot është ditë shumë e veçantë për ne, dhe besoj që do e mirë presin, si do që tjetë, si vajtë, si djallë. Du shumë fort. Shumë fort. Sa ko keni bashkë, Francesc? Po, 3 vite. U bë 3 vite. A ke qenë me ide të qartë që në fillim për këtë vajzën? Dashuri me shikim të parë, apo? Shumë. Ashtu, e? Shumë, man. Ti ke qenë aji cili ke shkruar për erë të parë, apo jo? Pa tjetër. Pa tjetër. Se më lejon. A? Pasa të putja e parë, kur ka ardhëm? Tregoni pak për ju. Mas 6 muajsh. Oh! Po. Sepse, ky ishte shumë këngullë, sepse në fillim nuk është se isha shumë e gatshme që gjeja një partner për të kalu jetën. Isha dhe pak e vogël mosh. Dhe, por këngullja ti, seriziteti. Shumë i afër, shumë i dashur, dhe më bani që sot tjetë personi maj dashur për mu. Oh, shumë bukur. Kuj keni dhe putjen e parë, që avëndi? Te kisha. Te kisha, bukur te kisha. Profesioni saj mi ka vështirësu shumë gjërat. Se? Farmaciste, rep, gjona, çdo gjonë detaje. Me detaje. E shof, do çdo gjëta bëjnë mënyrë sa më të bukur dhe mënyrë sa më madhështore, si për çështë edhe ky moment i sot. Kur e morë vesh që ishtë të zanë? Ishte me plan, ishte... Jo, me plan ishte. Me plan, ok. Se ne bëm martese në gusht. Ok. Edhe ne e planifikum që në fillim, sepse jemi shumë të dhënë mas fmive. Unë kam edhe motrën e vogël 7 vjeqe, që jam kujdes për të, dhe kisha në qef një fmitimin, edhe Franci po ashtu. Dhe kështu që vendosëm, në shkurt e kemi marrë vesh. Në shkurt e kemi marrë vesh. Për shumë Valentin. U knaqe shumë, Franci. Pa tjetër. Si atë reguve prapë edhe atë me ceremonia, apo thjeshtë? Jo, ati atë rëgova thjeshtë, dhe thashtë t'ja lejtë cërmënin këtu. Ta shi Francë. Qëfar është, qënë apo gocë? Qënë. Unë thëmë diçka që atë dojë zotë, thjeshtë të rëndësishë të tjetë kjo mirë dhe ajo. Po, dëshia është e malë për qënë. Po, që atë dojë zotë. Okej, mirë. Dëgja. Ta është më stathem unë që në fillim se do në qënë për kjo e tha vetash. Paktën është i sinqertë, thot, dëshira e madhe është për qënë. Nuk është nga ta që thonë, qatë dojë zotit, kur pasaj del qënë, aaa, shqyqyrë. Po, kur del gotë? Kur del gotë, thonë prapa, shumë mirë, thashë. Të dy gjenit do t'i kemë pa tjetër, kështu që... Do t'i kesh pa tjetër, sepse ti nuk do ndalosh me kaqë. Shumë mirë. Për nga eksperienca, ju them se qunat janë shumë të mirë dhe bëjnë shumë bas nënës, edhe bas babajt, por bas nënës. Gocat për ne. Si fillim, se pastaj besoj lidhen shumë edhe babajnë. Gocat për nga eksperienca, unë jam një goc babi, do me thënë. Babi është shumë i dashur. Por që edhe gocat janë shumë të mira, pse? Kam një mbes, po të dëgjon, po të ndimon, po nuk bën rëmuj, po nuk e nevoj t'i thuash një gjë 7 herë, vishë qorapet, vishë sandalet, vishë... Më thënë... E disi është puna, fëmijët janë bekim. Qëfar doj që tjetë është bekimi më i madhë nga... Shumë e vërtet. Sidomos kër janë fryti një dashurie shumë të madhe. Absolutisht, sidomos kër janë fryti një dashurie shumë të madhe. Tani, unë kam marë sot 2 skuadra. Skuadrën pink dhe skuadrën blu. Skuadrën rose dhe skuadrën blu. Heja një skuadra! Eja një.
Ja ku i kemi skuadrën Pink. Qa mendoni ju që do ketë bebin kjo teta, Tuna apo Goc? Kush do më përgjigje, pse është më mirë Goc? Sepse mendoj se gocat janë më të mira, sepse për këdhele më shumë nga mami dhe nga babi. Për këdhele më shumë. Kanë më shumë fatë. Kanë më shumë fatë gocat, ua? Nga që janë pak më të bukura. Janë më të bukura, po? Sepse janë më të sjellshme. Janë më të sjellshme, po? Janë shumë të dashura. Janë shumë të dashura. Janë të edukuara. Janë të edukuara. Janë të zgjuara. Janë të zgjuara. Apo është më mirë Çun? Më mirë Çun. Pse Çun? Më mirë Çun. Më mirë Çun? Po ti si thua, mirë Çun apo Goc? Goc. Pse? Çka kanë gocat? Është shumë bukur edhe. Aha. Më mirë Çun apo Goc? Çun. Pse? Sepse janë më modern. Më modern, po. Qun. Se? Sepse qunat janë më serios. Më serios, qunat? Qunat se indimojnë gocat. Indimojnë gocat, qunat? Po mamin, se indimojnë qunat? Sepse vajzat kanë një bukurit rral që se ka asë një qun që mund jetë në botë. Oh, si me ndonë? Për mua në fakt janë të dy, edhe qunat edhe gocat. Edhe qunat edhe gocat, pa për ty? Edhe mua. Edhe qunat edhe gocat, pa më shumë? Më mirë është jeshtë quna për gocë? Qunë. Pse? Sepse... Quna për gocë? Gocë. Pse? Sepse shumë e bukur. Sepse gocët janë bukur. Ka ngellë në një? Djallë. Pse? Sepse djallat. Djallat, ha. Qa kanë djallat? Pse janë më mirë djallat? Sepse... I kanë shumë gjanë vajzat. I kanë gjanë vajzat, në regull. Tani! Mi mbani këto? E janë i këtu afer beje dhe juve dhe afer fmive. Qifti, jo juve, ju mirë ishë. Eja ini, eja Frances. Këtu? Okej, unë po dalë këtu. Tek duat të bëjtë lumëtur. Qaj, quna po këtë, quna po këtë, quna po këtë. Për tisë. Gotë shumë, gotë shumë, gotë shumë, gotë shumë. Shumë më gotë. Ini dhe Francesku. Në nëntor, do të sjelin në jet një... Qua! Ashtë të shkën qenë si pak më shumë. Po pa tjetër, po pa tjetër. Djali parë, jë? Ishte sinqerisht ishte surprize e mrekullushme. E mrekullushme. Sa da një të thashe dhe të bëjtë qënë. Keni menduar për emrin? Jo, akoma. Keni menduar akoma. Tani do fillojnë të mendojnë për emrin, për roban. Ju pret një verë shumë e bukur për para, dhe ju presim vetëm ditë bukura. Edhe pushimet tani shumë shpejt. Edhe pushimet. Besoj dhe familjarët do jenë shumë të lumë tërë. Po, tjetër. E siguruam qunin, pastaj goca do të vinë më mbrapa. Ju me thatë që nuk do të ndaloni, këshu që urime nga zemra. Shumë, shumë urime. Shumë falimderit nga ju. Duratën e parë, duam që t'ua bëjmë neve. Kjo është durata nga duat të bëjtë lumëtur që kemi zjedhur për juve. Shikoj një njërë ju pëlqenë, si ju pëlqenë. Shumë të buka. Pupat e para i ka ju dhe i ka nga ne. Faleminderit shumë që jeni bërë pjesë e programit dhe kemi zjedhur të bëjmë të këtë. Faleminderit shumë rima. Faleminderit.
Ka qenë gjithçka dhe për sonte do shihemi javën e ardhshme me finalen e sezonit të 5 të Duat Bëj Të Lumtur. Kështu që, natën e mirë. Urime, u flaqet, ë? Baba, 5 vite më parë është divorcuar nga ish bashkëshortja dhe në këto 5 vite nuk e ka takuar asnjëherë djalin e tij. Nuk dëshiroj. Si? Nuk dëshiroj të vazhdoj. Nuk dëshiroj. Një është ja ti, do të atakuje se zban, po nuk, nuk ka... Nuk duan mohuar asnjëri nga prindit. Nuk ka interesuar me po, me këshira, me zvesh më mëntosë. E di që nuk është interesuar. Unë i një fëmi se tjetër. Problemi kërësorë se djali sot do nënë e babë. Pa. Kërë është nënë asë? Tani do dalim në prapasken, në mënyrë që ti kryoj mundësin, një babaj të takoj djalin bas 5 vitesh. Dhe të shpresojmë që të takoj prap. Shumë falemderit, okay? Kemë kontakte me dhe. Do kisha shumë dëshirë që këtë gjë ta kishim bërë para publikut, po gjykoj që nuk është më e mira për djalin, kështu që do ta bëjmë në prapasken, duke shpresuar që do bëjmë gjën më të mirë për një fëmijë të vogël. Kemë këtu studio për të falendëruar gruan që ju bë krah në një moment të vështirë të jetës, në mënyrë veçantë për dy fëmijët. Mritja e dy fëmijëve. Dhe unë do t'a di për ndërë, je shumë dhe jam shumë krenar ndaj ti. Për mua je shumë e mrekullueshme. Është edhe një person tjetër që ka ardhur sot, është Elgjoni. Kjo është nëna ime që më ka arritur. Ka vendosur që ta bëjë të lumtur nipin e saj, i cili vërtet ka lindur me një problem në një nga gjymtyrët e tij, por ka shumë dëshirë për ta jetuar jetën dhe për ta shijuar ndoshta edhe surprizën që do t'i bëhet sot në studio. Jemi i dashur nga të gjithë fëmijët. Ti e di shumë shumë mirë që ty të duan të gjithë, i vogël dhe i madh. Dua të bëj një kërkesë publike që ti të vazhdosh shkollën në mënyrë që të kesh mundësi për të punuar. Të përpresim me njëherë vajzën që na ka shkruar për ta bërë këtë zbulim publik. Tek Dua të Bëj Të Lumtur dhe për ta mësuar ajo vetë, por edhe partneri i saj së bashku me ne. Sot është ditë shumë e veçantë për ne. Dhe besoj që do e mirë presin, si do që tjetë, si vaj, si djallë. Do shumë farë, shumë farë. Oh. Eni dhe Francesku, në nëntor, do të sjelin në jetë një... Qëllë!